Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi në një pikë tashmë ku Prokuroria ka filluar dhe po lëviz, zonja Arta Marku, më së fundi ka filluar, po bën emërimet e para, zëvendësimet e para dhe është mendoj që një ndër pikat kyçe të zhvillimeve politike në vend, sepse kondicionojnë edhe çfarë qëndrimi do mbaj opozita, e cila nuk ka qenë dakord me zgjedhjen e zonjës Marku si prokurore përgjithshme e përkohshme, për të diskutuar mbi gjithë procedurën, mbi situatën ku është vettingu në prokurori, për emërimet që ka bërë zonja Marku, për zhvillimet e reja që do ketë, për qëndrimet e ndërkombëtarëve, kam ftuar këtu një panel specialistësh, avokatësh dhe gazetarësh. Kam zotin Sokol Azizaj, jurist, avokat. Zotin Neshat Fanaj, jurist, avokat, gjithashtu, mirëserdhët. Zotin Afrim Krasniqi, politikan dikur, të shti Instituti Studimeve Politike. Je vetëmi që ma kujton. Po jo, kishtë dalë në gazet, në përkujtimore. Kam gjithashtu zotin Plator Nesturi, në fuqinë e analisit, po dikur këshilltar i zonjës Ina Rama. Mirëserdhët, zotin Nesturi. Dhe Trashgjin Sokone, gazetari Ora News, për herë të parë në studion time. Mirëserdhët, Trashgjin. Mirëserdhjet, mirëmbrëma. Atëherë do ta filloj nga juve, zoti Fana, sepse keni qenë edhe në prokurori të përgjithshme funksionari i saj. Kemi disa emërime që ka bërë zonja Arta Marku. Normale? Faleminderit për ftesën. E kuptoj sensibilitetin edhe kam qenë pjesë e këtyre ditëve, e këtyre zhvillimeve. Për të qenë koherent dhe konsekuent në mendimet e mëparshme të shprehuara edhe në këtë studio, po ju them që do ndodheshim para kësaj situate. Do ndodheshim para lëvizjeve të saj, që unë nuk i quaj emërime, janë lëvizje të motivuara personalisht sipas saj, me probleme në aspektin ligjor. Të procedurës e emërimit, kanë pasur probleme në procedurën e emërimit? Ka disa probleme të njerë, por nuk besoj se mund tjetë kjo, më mirë me thënë, shqetësimi kryesor. Besoj është, shqetësimi më i madh është qëllimi për cilat bëhen. Dhe sigurisht unë e parashikoja këtë gjë, parashikoja dhe reaksionin. Duhet të jemi të sinqertë. Nuk është fjala për zonjën Arta Marku personalisht, për çdo person tjetër në pozicionin e saj, për mënyrën se si u zgjodh, për problemet kushtetuese dhe ligjore që ekzistonin dhe faktike që ekzistonin. Ajo kontestua fort nga opozita, kontestohet pambarimisht edhe nga opinione juristësh, politologësh, politikanësh, apo diun se çfarë. Pavarësisht nga kjo, ajo do të ndodheshe në një mbikëqyrje të fortë edhe të opinionit publik dhe të formacioneve politike që e kontestuan emërimin e saj dhe procedurën e saj, dhe të juristëve të tjerë, po dhe brenda institucionit, sigurisht të personat që me largimin e ish prokurorit përgjithshëm Llallës i cënoheshin interesa, dhe po kështu nga një pjesë tjetër që me largimin e zotit Llalla, po kështu ju lindin shpresa për të rivendosur në dignitetin e tyre një pjesë në përkëmbur me drejt apo pa drejt, e diskutojmë dhe këtë gjë, ose për të pretenduar meritat e tyre të mohuara gjatë asaj kohe. Po ti shtosh kësaj dhe argumentat e fuqishme dhe dyshimet e fuqishme që opozita, po jo vetëm, i bën qëllimeve të këtyre lëvizjeve, që tek Llalla i pare që u zëvendësua, po dhe të këtyre të tjerëve, me prapavi para mendimin, para gjykimin apo dyshimin se mos këta njerëz të ri që do vinë, do pushojnë çështje, do pushojnë procedime, do fshehin krime të bëra nga njerëz të lidhur me pushtet, por që luftoheshin nga këta prokurorë që u lëvizën, sigurisht ngjall interes në opinionin publik dhe mendimet mundet të ndahen. Sigurisht unë kam opinionin tim, që për t'i dhënë rrugë edhe bisedës dhe për t'i lënë edhe kolegëve mundësin, unë si fillim duhet të them vetëm këtë gjë, që në aspektin ligjor të gjitha këto lëvizje kanë probleme, por sigurisht
një prokuror i përgjithshëm dhe ai do të bëj lëvizjet e veta. Ajo çka kam si përshtypje të parë është që këta njerëz, pa folur për pjesën tjetër, këta njerëz që janë promovuar këto ditë, to 4-5 njerëz, sipas njohjeve të mia dhe opinionit tim, janë njerëz që i përkasin atij kontingjenti pozitiv në prokurori, që kanë një personalitet, kanë një integritet dhe mund të bëjnë mirë. Po bëj një pyetje pak provokative, janë më të mirë se këta që ikën? Nuk dua të fus në thashë them, po ne vdesim për thashë them, në fund drejtë. Unë nuk më takon ta bëj këtë gjë sepse duhen analiza për këtë gjë. Unë kam qenë prokuror mjaft i mirë, kam qenë shembullor për shumë vite. Dhe të ju kërkojnë ndjesë por kam pas dhe kolegë shembullor të cilët unë ju kam njohur në kohën që ju operonit si prokuror, prandaj edhe ju thras pikërisht për këto çështje, sepse ju respektoj për atë që keni qenë. Që kam adhuruar, unë kam dashur të profesion dhe brenda kësaj prokurorie unë. Po megjithatë, a u bë një farë analize për këta që u hoqën dhe për këta që voçohen? Duhet të kesh një gjë parasysh. Apo u bën kështu në flak? Prokurorët e njohin njëri tjetrin. Përveç njohjes edhe personalisht, njohin edhe aftësitë e tyre, po njohin edhe betejë, njohin edhe lidhjet. Që kështu ka funksionuar tek ne. Pushteti i prokurorit përgjithshëm ka qenë i pakuvizuar në prokurori. Sistemi jon ka qenë piramidal dhe me centralizim të fortë. Dhe nuk mund bëhet dot në karrierë në prokurori nëse nuk kishe raport me prokurorin përgjithshëm. Se s'bën duhet, le të kishe çfarë të duash jashtë prokurorit do gjithandej. Në këtë sens, do gjithandej. Po sidomos nuk bën dot karrierë pas patë. Kështu që në këtë sens, njerëzit që u promovuan, një prokuror përgjithshëm, që edhe objektivisht po i marr vetëm pjesën e errët të gjës, po dhe objektivisht një prokuror përgjithshëm do të punojë, do të ketë të kryejë të gjë, njerëz të cilët ka besim. Jo vetëm profesional, po besim edhe çik më tej. Kjo është ndër njerëzor. Keni folur shumë profesionalisht. Dhe kjo është kështu. Pra, plotë njerëz janë ngritur, ndoshta dhe pa merit profesionale, po ka pas besimin. Ose ana sjell, janë të gjitha lloje. Pra, është ajo që thot kolegu, pra, varet nga ç'kënd vështirimesh. Megjithatë, këto njerëz, unë kaq po them, këta njerëz, të cilët janë promovuar tani dhe këto promovime janë përkohshme, se nuk janë të përhershme, s'mund të jenë, sepse do filloj procesi vetingut, ka një histori, do zgjidhet një prokuror përgjithshëm, do zgjidhet KLP-ja, ka një histori pafund. Të pafundshme. Janë lëvizje të mëjera. Është më tepër çështje besimi, thonë juve, këto lëvizje që janë. Janë njohje personale dhe besimi. Dhe ja u them me siguri këtë gjë sepse i njoh njerëzit. I njoh dhe lidhjet e. Zoti Azizaj, ka ndonjë lloj hile në këtë mes? Juve në emisionin e kaluar kur ishit këtu prezent, të paktën nga ajo që arrita të kuptoj unë, është që të dyja palët pozit kanë mendjen ku t'i fusin stërkëmbë njëri tjetrit. Duhet pranuar që vetë procesi i reformës ligjore ose reformës në drejtësi, nga që ishte edhe proces i nxituar dhe i pas studiuar mirë, pse jo edhe i kaluar në proces vendimarrje në mënyrë të shpejtuar, padyshim ka pasur brenda dhe hiljet e veta. Gjithsesi, hilja kryesore është që procesi është i paragjykuar nga subjektet politike, nga politika në përgjithësi, nga kuvendit në përgjithësi. Dhe shkaku ose paragjykimi përbëndet shkak që procesi i reformës në drejtësi pati vështirësi. Por identifikimi i elementëve se ku çalojnë, ku çedojnë dhe ku është hilja në një farë mënyrë, bëhet vetëm kur ligji aplikohet, kur bëhet i zbatueshëm. Dhe në rastin konkret vetë parashikimi i faktit të mbarimit të mandatit të ish prokurorit përgjithshëm dhe parashikimi i faktit të vendosjes së prokurorit të përkohshëm është një farë hileje, që do të thotë se parashikohej fakti që KLP-ja nuk do ishte krijuar dhe institucionet që do propozonin dhe emëronin prokurorin e përgjithshëm nuk do krijoheshin brenda këtij afati kohor. Në fundit çdo fenomen ka konceptin e tij të kohës dhe konceptin e tij të hapësirës. Sa kohë kuvendi e paragjykoi vetë kuvendi ligjbërësi, e paragjykoi që ky proces nuk do eci me zvendësimin e prokurorit përgjithshëm dhe mbarimin e mandatit të tij prej 5 vjetësh dhe zgjedhjen e të mandatuarit të ri prej 7 vjetësh, se kështu ka qenë historia e prokurorit përgjithshëm, padyshim që do vinte kjo lloj situate. Ai ishte përgatitur në vijim të kësaj logjike.
a ishte përgatitur prokurorja e përgjithshme, si prokurore e përkohshme, për të nismuar atë që me drejt tha zoti Fana, në zgjedhjen brenda ekipit të saj të njerëzve të besuar. Unë mendoj që nga pikpamja formale, pse jo dhe përmbajtësore, Kryeprokurorja, nëse do ta quanim kështu, është e papërgatitur për të gjetur modalitetin ligjor, referencën ligjore për të bërë ndryshimet e duhura. Dhe kjo duhet thënë. Sepse unë pata rastin të shikoja referencën ligjore të ndryshimit të një prej prokurorëve drejtuesve të Prokurorisë së Rrethave, dhe konstatova që referenca ligjore ishte tërësisht e gabuar. Por a mund të lejoj që të mos përdore kjo dispozit, siç ka përdorur 106 në fraksioni 4 e tjera gjëra, mund të përdore fryma e ligjit, pa përdorur dispozitën respektive, sepse fryma e ligjit i jep të drejtën prokurorit përgjithshëm për të bërë atë çka tha zoti Fana, jo vetëm në kuptimin ligjor të ngrejinës së organit procedural të hetimit, por edhe në kuptimin kushtetues. Në fundit i përkohshëm, i përhershëm, mandatimin e mori nga kuvendi. Dhe kuvendi ishte ai që në fundit i besoi që ju do gjeni njerëzit e besuar ose do ishin njerëzit që nuk e besin. A paragjykoni ju si profesionist më pak? Por, dha nxjerr aty ku duhet. Do të them atë që duhet. Sa kohë vetë ligjbërësi, nuk po them kahet në politikë, e ka nisur këtë proces si të paragjykuar, padyshim kjo do ketë për pasojë nonsense të karakterit formal juridik. Pra, zgjidhje të nxituara. Dhe zgjidhjet të nxituara, patjetër, çojnë në paragjykim të procesit. Pse jo? Dhe ato që ndodhen sot, dhe ato që ndodhen dje, për shkak të mungesës ligjore, bazës ligjore, të paragjykohen të gjitha lëvizjet. Në fundit të shtrohet një pyetje fare thjesht. Ora, pse i ndryshove? Bëre ndonjë analizë të Sokolit, të Neshatit? Në fundit ligji, siç është bërë sot, vjen për pasojë të një analize. Në qoftë do ishim gjerman. Po unë flas për, unë jam ligj zbatues, jam qytetar i Republikës së Shqipërisë dhe unë i ngjelem besnik ligjit. Unë nuk jam një gjyqtar i një rrethi periferik atje, që ndonse ligji thot ndryshe dhe ai vepron sepse kështu ja dom ideja. Sepse atë lloj pjekurie ka. Unë jam qytetar i Sokolit, them, referenca ligjore që përdorni ju është e padrejtë. Dhe në këtë kuptim, lë për të paragjykuar. Ndonse e drejta në kuptim të frymës ligjit, të jep mundësi që të zgjedhësh partnerët, të zgjedhësh të besuarit. Atëherë, çfarë bëhet? Duhet, siç ka rekrutuar njerëz të mirë, duhet të rekrutojë njerëz që njohin në detaj ligjin. Se duhet të themi edhe vërtetën, jo të gjithë prokurorët e njohin ligjin. Për shembull, rasti i prokurorit të Elbasanit, me sa konstatoj unë, është për të ardhur, po duhet ta them të, është për të ardhur keq. Nuk mundet dhe nuk ka sesi, për shkak të asaj që prokuroria ky është organi, duam, ne thotë zoti Fana, është i centralizuar brenda sistemit të decentralizuar të drejtësisë. Atëherë nuk mund dhe nuk ka sesi një njeri që është midis 300 vetave, se kaq është organi procedural i hetimit, të fillojë të dyshojë te kolegja vet që sot është prokurore përgjithshme, e përkohshme. Nuk mund dhe nuk ka sesi me njëherë të saltojmë. Më fal, ka një problem. Për shembull, është liruar një Klement Dalipi nga çështja e Zibrakës, nga si është liruar? Çfarë problemi ka këtu? S'ka ndonjë problem. Po çfarë problemi ka? Shiko. Jo ta them çfarë problemi. Ai kishte besime të vetingut. Ai është liruar, shiko, nuk e di këtë punë. Ai është liruar për shkak të kushteve shëndetësore. Ligji e parashikon këtë. Çfarë ka këtu? Ku është problemi? Çështja, shiko, ky është një proces gjyqësor. Dhe gjykata që mban përgjegjësi bashkë me organet procedurale të hetimit, aktin e ekspertimit e tjerë. Këto janë procese të tjera. Por ne na vjen çudi kur lirohet një njeri dhe nuk na vjen çudi kur arrestohen në mënyrë pa drejtë 30 veta. Pse nuk thoni ju pse u arrestuan ata që ishin në greve, ku diun, në manifestim, Ne duhet të ngrejmë një ekuilibër, më falet ta mbaroj. Ne duhet të ngrejmë një ekuilibër midis të mirës dhe të keqes, midis paragjykimit, po flas moralisht tani, paragjykimit dhe ligjit. Dhe ajo që mua më jep mundësi të flas, pse jo, edhe të jem kështu elaborues si fjalës, është besimi te ligji. Çdo njeri që nuk referohet te ligji për pikërisht të dispozita respektive, për mua është i gabuar. Pastaj zgjedhjet janë ndryshme. Afrim,
Ti si e shikon gjithë këtë lëvizje që bëri zonja Marku, ka miratimin e perëndimorëve apo jo? Se pari unë hera parë që bëri lajm media ndryshimi i prokurorëve se ka ndodhur gjithmonë. Madje edhe prokurori i kaluar sa herë që kishte faza politike, bënte kapërcime të tilla, por kjo ndodhi për arsye ka qenë edhe në projektor gjatë këtyre kohëve. Ndodhi për arsye se është njëri që nuk njihet, media nuk ja ka CV-n përpara, domethënë CV-n jo zyrtare, dhe partitë politike kanë kontestuar dhe gjithë janë duke pritur çfarë po ndodh. Por ky detaj që ju thoni është themelor. Ne kemi parë ditë të fundit që gjithë ambasadorët e shtetit perëndimore kanë qenë në zyrën e saj. Dhe zakonisht në raste të tilla shkohet vetëm për një mesazh. Por t'i thënë që ne të përkrahim nëse vepron në këtë mënyrë që është interesin e Shqipërisë, në interesin e ligjit, kushtetues etj. Am për t'i dhënë një lloj suporti ndërkombëtar që është shumë e rëndësishme për prokurorin e përgjithshëm në kushtet aktuale. E gjithë praktika pastaj e ndryshimit, sepse në fund fare shumica e tyre të komanduar ishin, dhe ata që dhe një pjesë e tyre dhe brenda një familje. Dhe sidomos në mënyra unë në Elbasan më ka bërë shumë përshtypje, qoftë dy konferencat e shtypit, qoftë edhe mos dorëzimi i zyrës. Kur nuk e dorëzon zyrën prokurori rrethit, imagjino ku ka shkuar sistemi në Shqipëri? Është absurde, është e pa imagjinueshme. Skena ku dy grupe hynë nga dyrë ndryshme për shkuar në zyrën e shtetit. Imagjino çfarë ndodh pasaj në grupë. Megjithatë, zoti Gina ka thënë që është një ndërhyrje e cila është drejtë e tij tankohet, është prokuror, është drejtë e tij shkojnë në gjykatë dhe bashkë. Po të vazhdojë praktikën normale. Ne kemi pas prokuror përgjithshëm që 3 prokurorë kanë shkuar në gjykatë kushtetuese dhe në nivele të tjera. Problemi është duhet jetë modeli i ligjit, jo bëj deklarata politike dhe deklarata gazetareske nga të cilat pam rradhën në para dhe në takimin edhe në konferencën e dytë. Dhe çfarë tregon kjo lloj klime? Sepse dashje pa dashje prokuroria duhet të tregohet shumë e kujdesshme nëse dëshiron të krijojë një statur besnikëri ndaj publikut. Në momentin që palët politike përdorin televizje dhe njëra palë del pro dhe njëra kundër, dashje pa dashje kostën e paguan prokurori dhe e paguan besimin publik te drejtësia. Kështu që unë do kisha mirëpritur që prokuroria për çdo lloj lajmi, për shkak sensibilitetit të situatës, të jepte 2 rreshta shënim, siç u tha për drejtorin e përgjithshëm policisë. Por t'i dhënë një impuls të ri luftës kundër krimit, largohet zotëria. Edhe në këtë rast për dhe një shpjegim publik, sepse në fund fare bëhet fjalë për një vendimmarrje e cila pavarësisht se është bërë nga prokurorisë, ka përfshirë një numër të madh të interesave publike dhe prokuroria përgjithshme do të krijojë një model shumë transparent. 4 prokuror kanë lëvizur në mos gaboj. 4 rreth. Ka dhënë motivacionin prokuroria për lëvizjet. Cili është? Rritja e efikasitetit të strukturave të prokurorisë në hetimin e ngjarjeve kriminale dhe rritja e besimit të publikut tek institucioni i organit akuzës. Kjo është pikërisht me sensin e frymës ligjit. Është dhënë, domethënë, në momentin e parë që është bërë njoftimi nga ana e prokurorisë përgjithshme për këto ndryshime, është thënë që motivacioni është ky. Është thënë në mënyrë të përmbledhur, nuk është shtjelluar sepse me sa duket prokurorisë nuk i intereson të bëjë deklarata për konsum mediatik, por informacioni është dhënë për mediat dhe është madje edhe tani që flasim është në faqen zyrtare të prokurorisë. Mund ta bëj vetëm fjalën tim, sepse unë personalisht nuk e quaj informacionate, sepse e quaj një komunikim formal, sepse është e habishme se si thirren kamera sa herë vjen një ambasador i huaj në dyert e prokurorisë dhe qëndrojnë aty dhe nuk lajmërohet publiku për gjëra të tjera që janë më të rëndësishme se vizitat e ambasadorëve, të cilat janë protokollare dhe janë shtetas tuaj në Republikën e Shqipërisë. Kështu që për të krijuar një standard të ri komunikimi, unë personalisht nëse do kishe pasur një mundësi, po themi, për të ndikuar te kjo prokuror, këtë do i thoja, krijo një imazh ndryshe, një komunikim ndryshe me shoqërinë dhe me nuk është një huaj që ka në sistem. Afrim, është edhe në momentin që po rregullon divanet, tavolinat edhe karriget, për shembull zëdhënësi i shtypit është i ri, sot u emërua. Ska rol zëdhënësi në prokurori. Shiko, nuk zëdhënësi vetëm neve nuk i japim mbrëmsi. Ne kemi pas prokurori përgjithshëm në Shqipëri ka qenë njëri ai dhe gjithë sistemi ka qenë ai. Zonja ka qenë brenda sistemi dhe ka përvojë dhe i njeh, është shumë e rëndësishme sepse për mua gjëja më me vlerë nuk janë të emërimet e këto televizjet, se këto janë ai është histori varet se kanë shkuar dhe tani them drejtë, nuk mund të jesh star edhe në zyrë dhe për ekran televiziv duke shpërndar dosje, siç ka ndodhur me disa nga prokurorët edhe nga ata që u larguan. Problemi është që ne po diskutojmë reformën drejtësi dhe ky vend ka nevojë për një sinjal pozitiv dhe për një model pozitiv. Ky është problemi kryesor. Dhe elementi i dytë është që ne po hymë në një fazë të çuditshme të gjitha gjërave të jashtëzakonshme dhe të përkohshme. Me 3 drejtuesit kryesorë. Prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, kryetari i shikut i komanduar, drejtori i policisë i komanduar, gjithë komanduar në këtë vend. Dhe pastaj po shpresojmë që do ndodhë një mrekulli nga jashtë. Ka një problem madh në këtë funksionim. Me përkohshmërinë është ADN-ja jon për të jetuar, mos harrojmë.
Dator, ju kishit edhe një artikull sot për sa i përket mosbesimit që kanë njerëz në lëvizjet e zonjës Marku. Më se sa publiku, sepse realisht publiku në një farë mënyre nuk është interesuar ke lëvizjet. Se në një farë u tha këtu që këto janë lëvizje, dhe vërtet janë lëvizje. Çështja është që më përpare se të emëroj Arta Marku si prokurore përkohshme e përgjithshme, nga vetë radhët e prokurorëve thoshin këtë gjë që lëvizjet do të jenë shumë të shpejta dhe realisht pavarësisht se kush do të vijë. Dhe ka të hapur rrugën për të bërë këtë lëvizje. Pasi shumica e njerëzve cilët ishin si drejtues në prokuroritë e rrethave janë të komanduar. Dhe ishin vendosur aty prej vitesh. Dhe ky është një element i cili normalisht mund të ndikojë. Ajo çfarë madje që në atë kohë e ngrita këtë pyetje, domethënë që edhe vetë media nuk e ka ngritur këtë pyetje, or pse me të komanduar, sepse tani po themi për prokurorin, për kryepolicin apo për atë drejtuesin e shishit. Por kemi gjatë gjithë këtyre viteve drejtues të prokurorive të rrethave që kanë qenë thjesht komanduar me vite të tëra. Dhe kjo është një temë e cila realisht duhet ishte bërë publike. Pra të komanduar, po çfarë? Nuk prisnin dot sa të mbaronte gjithë kjo mesele. Po për çfarë? Nuk pritej dot. Po për çfarë? Sepse realisht kur thuhet që ka çuar një të komanduar, atëherë ka çuar thjesht mbi bazën e besueshmërisë. Dhe kjo ana tjetër, për të ndjekur gjithë procedurat normale, për ta bërë titullar me tagrin e plot ligjor, kjo nuk është ndjekur. Pse nuk është ndjekur? Ky është një element i cili faktikisht s'kemi strukturë. Jo, mund të jetë sepse kemi pasur edhe lëvizje të shpeshta. Ajo çfarë intereson publikut shpeshherë, po ta marrim nga kjo anë, është edhe lëvizja këtyre prokurorëve. Shiko, bëni pak llogarin në një farë mënyrë. Kemi pasur prokurorin e Tiranës, i cili ka qenë i komanduar. Dhe kryesisht ka qenë një fashë gjër, kryesisht gjatë gjithë Bregdetit shqiptar. Domethënë, fasha e ultësirës. Dhe aty kanë qenë në të gjitha problematikat. Aty ku kalojnë dhe mallrat. Aty ku kalojnë mallrat, aty ku janë problemet e pronave, aty ku janë problemet e ndërtimeve, aty ku janë ndërthuar gjithë interesat dhe shumë aspekte tjera. Atëherë pse në gjithë këtë fashë ti ke pasur vetëm prokuror të komanduar? Në një farë mënyrë kjo mund të hedhë edhe dyshime të tjera, domethënë, sepse në një farë mënyrë kemi dëgjuar edhe shumë teorira që cilat janë për problem i organeve të timit. Ku ka zësë është pa gjë, po nuk është ajo gjëja s'është asnjëherë që madhe sa më do edhe këto vendet e komanduara ishin dhe si objekt tenderi për të vajtur diku atje për të sjell një sasi parash në qendër. Kështu që ky është një problem i cili realisht ka nevojë dhe realisht duhet thelluar një hetim, një vëzhgim më i hollësishëm. Ne po flasim për çështjet e vetingut tani, në cilat do të ndeshet në prokurori. Do harim më vonë plato. Por këto do të ndalem një herë te këto lëvizje që po bën. Parë është pikërisht për të eliminuar gjithë të hallkat, të cilat shpeshherë kanë qenë pengesë tyre. Ka pas vërtet problematika shumë të forta. Dhe nuk është problemi i madh për prokurorët çështja e këtyre gjërave, nuk është problemi kriminalëve thjesht. Se me kriminalët thjesht ata merren. Ajo çfarë ka qenë objekt i punës reale dhe që kanë kërkuar realisht kanë qenë pikërisht vendet problematike, sidomos nga Saranda, Vlora, Durrësi, etj, ku janë çështjet që ndërthuaren interesat ekonomik, çështjet e pronave, çështjet e ndërtimeve, resorteve e gjithçka me radhë. Kjo është vërtet shumë e prekshme. Trashëgim, këta si emra, si janë pritur në ambientin e prokurorisë, ky switch që është bërë midis këtyre personave. Janë prokuror të njohur këta që kanë ardhur kanë ndonjë rekord të tyre në aktivitetin e tyre? Një pjesë e mire e tyre janë prokuror shumë të njohur. Po marrë rastin më të fundit, me qenë se bëri shumë edhe mori vëmendje mediatike, rasti i Elbasanit, drejtuesi që ka shkuar atje, ka punuar te krimet e rënda për një periudhë më tepër se 7 vjeçare. Nezha, po ka pasur rastin e vrasjes së deputetit të Fierit. Po dhe vrasjet e policëve nga Dritan Hila në Durrës. Nuk po hy tani sepse ka pasur edhe çështje trafikesh, nuk po hy tani me detaje sepse janë me dhjetra. Janë me dhjetra. Edhe përpara karrierës te krimet e rënda, Nezha ka qenë edhe drejtues prokurorie në Mirdit dhe domethënë ka një CV goxha të pasur.
Gjatë kohës që Prokuria e Përgjithshme drejtohej nga zoti Llalla, në një moment të caktuar, me sa kujtoj, në momentin kur dërgohej në gjykim dosja e grupit të vrasëve me pagesë të Vlorës, zoti Nesha u transferua në PUK. Kishte në dorë dosjen e vrasëve me pagesë dhe në momentet e fundit kur çështja po bëhej gati për gjykat, u transferua në PUK. Nuk u dha atëherë në një njoftim në lidhje me motivacionin, gjithmonë këto janë edhe në të shkuar edhe tani argumentohen me riorganizim, me freskim të strukturave etj. Por është një nga prokurorët që ka një karrierë të gjatë dhe që ka në arkivën e vet çështje shumë të rëndësishme që i ka hetuar. Vim tek Prokuroria e Tiranës. Edhe aty është zoti Dritan Reshka, je emëruar si drejtues. Ai ka një karrierë të gjatë në Prokurorinë e Tiranës. Ka drejtuar task forcën antikorrupsion në momentin e parë që ajo u krijua në vitin 2004, duhet të thënë që një pjesë e mirë e fondeve, por edhe mbështetjes logjistike për krijimin e kësaj strukture, në atë kohë dhe në vazhdim u bë nga ambasada amerikane dhe ishte një nxitje direkte e asaj. Por edhe zoti Reshka, edhe personalisht si prokuror, ka në arkivën e vet çështje shumë të rëndësishme të hetuara. Është një nga magjistratët më... Ti me intuitën tënde prej gazetari, mendon që ka lidhje çështja Xibraka me heqjen e zotit Gina nga Elbasani? Apo jo? Jo, unë nuk mendoj që ka lidhje, madje nuk ka lidhje fare. Absolutisht fare. Pse? Xibraka është hetuar në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, nuk është hetuar në Prokurorinë e Elbasanit. Dhe Xibraka është në fazën e gjykimit. Pra ka përfunduar hetimi, ka përfunduar mbledhja e provave dhe në informacionin... Jo, duhet them edhe një gjë për që t'jemi të korrekt edhe me publikun edhe me gjërat. Në informacionin që unë kam, në Prokurorinë e Krimeve të Rënda nuk ka procedim të ndarë mbas dërgimit të pjesës parë të dosjes Xibraka në gjyq. Pra, nuk ka një çështje në hetim në lidhje me Xibrakën. Është dërguar ai grup që është evidentuar, është dërguar në gjyq dhe Xibraka ka shumë probleme tjera që pastaj duhet një emision më vete për t'i trajtuar. Rasti më i fundit i vendimit gjykatës apelit thotë që ndërhyrja e policisë në atë kohë ka qenë e nxituar, nuk janë kapur personazhet kryesor të grupit, ka pasur dekonspirim dhe po ashtu në magazin është gjetur më pak se 10% e lëndës. Kush e ka bërë këtë? Gjykata e ka bërë këtë lloj? Jo, gjykata e ka konstatuar në bazë të letrave që i ka gjetur në dosje. Duket më tepër si analizë punë policore se sa... Po, gjykata mund ta bëjë këtë gjë. Gjykata mund ta bëjë edhe analizën e punës të policisë dhe të prokurorit. Ku ta gjesh ta bëjë. Dhe mendoj që i bën shumë mirë edhe sistemit, edhe policisë, edhe prokurorisë kjo lloj analize dhe mendoj që gjykata duhet ta bëjnë tani që do kalojnë edhe vettingun, do kenë një mbështetje akoma më të madhe nga publiku, mendoj që duhet ta bëjnë, sepse Xibraka është shitur si një sukses i papar për shumë vite me radhë. Madje në javët e para, unë e kam ndjekur çështjen në mënyrë të përditshme, në javët e para mbas atij operacioni ka pas një përplasje të frikshme mes prokurorisë dhe policisë për të marrë meritat. Prokuroria thoshte që materiali erdhi nga Gjermania dhe u regjistrua me datën 23 dhjetor, policia thoshte që e kemi çuar ne dhe nuk ka ardhur nga Gjermania, dilin për ekran edhe madje mund të them që nëse zoti Llalla u largua nga prokuroria duke lënë një marrëdhënie të krisur me policinë, rasti i Xibrakës ishte një nga ato momentet kur kjo lloj marrëdhënie mori një goditje. Më duhet ta ndërpres për efekt publiciteti në pjesën e dytë do shohim ato do ja dali zonja Marku t'ju jap një impuls të ri hetimeve të cilat janë në përduart e prokurorëve pas publicitetit.
Sot u paraqita për të bërë kallëzim penal ndaj prokurorit përgjithshëm Përkohshme Arta Marku, si dhe kam kërkuar gjykimin e padisë civile në të njëjtin proces për të cënim të figurës time si profesioniste për shpërdorim detyre parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal. Dhe më vjen keq që përfaqësues të popullit marrin përsipër të flasin emër të përfaqësuesve të shtetit, që jemi ne prokurorët, duke pretenduar ligjshmërinë e gjithë këtij procesi. Dhe nuk bëjnë gjë tjetër veç se kthehen në personazhe të denj për revistën Kunji të Axhi Jusufit. Unë nuk mund të pretendoj të ri në atë prokurori, për shkak sepse puna e prokurorit nuk shihet vetëm si me punën hetimore që bëhet, po ka të bëjë me një sër të drejtash dhe detyrime që kanë të bëjnë me raportin administrativ, me përfaqësimin e institucionit prokurorisë në raport me tretët. Dhe kjo ka të bëjë natyrisht veprime me thesarin e shtetit, që është varësitë e Ministrisë Financave, që ka të bëjë me gjithë mirë funksionimin dhe organizimin e prokurorisë. Dhe për këtë shkak firma ime nuk njihet më nga këto institucione. Gjithashtu, kjo ka të bëjë edhe me vërtetimet që marrin qytetarët. Normale kjo lloj përplasje në prokurorinë e përgjithshme, një prokuror del në konferencë për shtypi kundërshton urdhrin e prokurores përgjithshme të përkohshme, pavarësisht se e përkohshme. Në aspektin etik, jo. Nisu nga pritshmëritë e publikut sigurisht janë të shëmtuara. Megjithatë janë emocionale, pafalshme, normalisht. Megjithatë unë duke shfrytzuar dhe gjendjen emocionale e tij dhe shtypi ndoshta e ka vendosur në pozita të tilla që të shpresë. Shtypi atë qef ka të peshkojë. Okej, dakord. Po të zuri gafil të peshkojë. Ndoshta ka më tepër se të vërtetat, jo s'liroj zyrë, nuk ndodhin këto. Pavarësisht se në momentet mund të interpretosh gjëra, por nuk besoj kështu. Janë momente emocionale. Ishte tërhequr, por sigurisht njeriu personalitetin e vet në çdo moment e tregon. E lëm këtë pjesë. Nuk është shumë e rëndësishme. Ajo që unë duhet të them është kjo. Ju me drejt pretendon edhe publiku pretendon, ose do të di pritshmëritë, ose do të shikoj, ose do të vërtet të verifikoj, të vërtetoj pritshmëritë për zonjën prokurorit përgjithshme. Platori në argumentet e veta që parë goditi në dhjeçe, në zemër. Çka do të thotë që e njeh nga brenda gjën. Dhe unë e njoh nga brenda. Dhe po të them disa gjëra që ju e dini sepse po të them disa gjëra që prokurorët vetë flasin. Them disa gjëra të vërteta. Dhe unë jo sot, po në vite fatmirësisht media ka qenë bujare me mua, më ka ftuar masivisht dhe unë kur kam çmuar kam thënë opinionin tim. Por në lidhje me reformën drejtësi, si për kudo tjetër, po sidomos reformën drejtësi, në qoftë se nuk flet sinqerisht, dhe në qoftë se nuk e njeh gjën nga brenda, nuk e zgjidh dot kurrë. Nuk e zgjidh dot. Janë shumë komplekse gjërat. Po flisim për komandimet. Këto nuk janë komandime kot, nuk janë bërë kot. Ke të bësh me një tuf njerëzish, grup njerëzish, prokurorësh, të cilët kanë qenë të preferuarit e prokurorit përgjithshëm, të cilët kanë drejtuar prokurorit kyçe të vendit. Dhe përpara se të hynte në fuqi kushtetuta, që ngrin kompetencat e prokurorit përgjithshëm për emërime dhe ja lek KLP-s, e cila duhet formuar, por nuk është formuar ende, është një periudhë tranzitor. Dhe për të krijuar siguri tek shokët e vet. Çfarë ndodhte? I emëronte prokurorit përgjithshëm. Po i lindë të kryenin të komanduar tashmë punën aty ku ishin. Që nëse zotin Llalla që të bënte një emërim të saktë. I duhej miratimi i këshillit prokurorisë. Kur më parë? Më parë. Sigurisht, po ka një këshill prokurori. Ka një këshill prokurori, por është konsultativ. Por nuk e pyet prokurori. Unë të them që nuk e pyet. Nuk është sidomos detyrueshëm vetëm këshilli për prokurorin. Nuk është detyrueshëm, por gjithsesi ai është një institucion me prokuror të zgjedhur nga trupa e prokurorit, nga shkallët, e cila shpeshherë është depersonalizuar për shkak se ka pasur jo një, po 10 raste
kur në shumicë është votuar në shati, dhe prokurori i përgjithshëm ka emëruar një person që ka marrë një vot, ose s'ka marrë fare. Duke lënë të tjerë me 2 apo me 3 vota në këshill. Dhe me sa di dhe them se e di mirë këtë gjë, ky prokuror i përgjithshëm që ishte, ka pasur një fat. Fat të cilën e gjeti, fitoi me zotësinë e vet, nuk e di se çfarë, por nga ish presidenti Nishani, ai nuk është vendosur kurrë në presion. Nuk është kontrolluar kurrë në këtë linjë. Përkundrazi ka pas besim të plot institucional dhe ka bërë emërime si jeta. Asnjëherë nuk është konsultuar. Çdo thot konsultohesh. Nuk e ka pas detyrim. Po presidenti ka pas kompetencën, mund ta thrasë? Dekretin e nxirr te presidenti. Dekretin e nxirr te presidenti. Dhe presidenti fuqinë ligjore e emërimit ja jep te presidenti. Kishte të drejta absolute të hynte. Konstatonesh. Mund të kërkonte informacione nga... Sigurisht që ka pas gjithë. Por, për të vendosur raport dhe besimi, dhe këtë e di mirë, ai transferohet besim të plot tek prokurori. Të them sinqerisht që është gënjur. Është gënjur, nuk flas si individ, flas si institucion. Abuzoi dhomën. Nuk i hyj kësaj se s'kam qenë i autorizuar, unë shikoj nga jashtë, por shikoj logjikën e gjës, logjikën e gjërave. Për sa kohë, nuk pash në 5 vite, që të bësh një analizë e prokurorisë përgjithshme. Dhe në krye të tavolinës ishte kryetari i shtetit ku diskutoheshin problemet e mëdha të vendit, të kriminalitetit dhe të mënyrës si ushtrohej ndjekja penale. Nëse kishte apo s'kishte eficiencë, që ne e dimë gjithë. Ku vëlonin gazetat, gëlonin opinionin publik, besimi kishte rënë në tokë, nuk pa. Çka do të thotë që ishin shmangur detyrimeve ndaj njëri tjetrit, detyrimeve ligjore dhe konstitucionale. Çka i ka dhënë mundësi ish prokurorit përgjithshëm që të vendos t'i ketë duart e lira për të emëruar njerëzit që donte. Dhe i ka bërë këtë gjë. Për të mbrojtur më pas, për t'i siguruar këta njerëz, sepse ai e di, mandati i tij është 5 vjeçar, se prokurorët e tjerë kanë mandatin përjetshëm. Domthonë derisa mbushin moshën pension, në rast se nuk i ndërpritet më përpara funksionet, para arsye ligjore që ka parashikuar. Atëherë, i ka siguruar që edhe nëse unë do hiki, ti do jesh prokuror prokurorit përgjithshëm, ti do jesh prokuror në Tiranë, ti do jesh këtu. Tani, gjithë kjo gjë nga prokurorët njihet, dhe njihet në detaje. Dhe sigurisht brenda grupeve të prokurorisë ka interesat përbashkëta, ka interesat kundërta, ka aleanca që bëhen dhe janë reale këto. Ka shtresëzime. Grupi i magjistratëve të para 20 vjetësh e njohin shumë mirë njëri tjetrin, mund të ketë të njëjtat ideale, mund të ketë ecur në karrierë dhe të jenë penguar në të njëjtën mënyrë përgjithësi. Këta kanë aleancë me njëri tjetrin dhe e njohin njëri tjetrin. Po kështu të vjetrit kanë aleancë me njëri tjetrin, se ju ecin interesat, janë këto ekzistojnë në prokurori. Duke qenë kështu, vjen sot prokurori përgjithshëm, patjetër që do i thyj këto gjëra. Kushdo të ishte dhe kushte normale. Pavarësisht se siç thash, nuk janë një herë e përgjithmonë, nuk janë lëvizje të përkohshme. Sepse akoma nuk ka filluar reforma, sepse gjithë do t'i nështrohen nesër vettingut. Nëse do t'jenë një herë të dej për që në prokuror dhe më pas se ku do t'jenë. Do t'i nështrohen konkurimeve, meritave, ka një analizë tjetër. Por ma ka një problem tjetër, që është më i thellë që publiku nuk e njeh, nuk e di fare, madje shumë njerëz edhe mund ta kalojnë, por kjo ka një gjë tjetër. Se edhe prokurori i përgjithshëm u bë sot. Mënyrën si u bë nuk ka rëndësi, sot ai është prokuror i përgjithshëm dhe jo e përkohshme për shkak të ngritjes së institucionit. Momentin që ngritet KLP-ja do të futet në zgjedhje, po ajo sot është prokuror i përgjithshëm. Sigurisht ka shanse për qenë përhershme. Këtë desha të. Po sigurisht ka disa kufizime për shkak të mungesës së institucionit. Por ajo është sot prokuror i përgjithshëm. Dhe sigurisht ajo do të luftojë që tjetë do më të riemërohet përsëri. Por se nuk e ndalon ligji. Dhe që të bëjë këtë gjë ka 2 sfida. Sfidën e parë ka me ligjin dhe me opinionin publik. Të tregojë dinjitet, të tregojë që është profesioniste, të tregojë qëllimet e saj. Për aq kohë sa të ketë, 3 ditë, 5 ditë, 5 muaj, sa të ketë. Njëkohësisht duhet të zhgënjej në thonjza opozitën dhe gjithë pjesën tjetër që e sulmon për shkak se edhe nga brenda opozitës, pavarësisht se kontestohet procesi, ka dhe shumë njerëz që e bëjnë fajtore personalisht këtë që u bë pjesë e këtij procesi të manipuluar në thonjza. Pra ka betejë për të bërë. Po nga ana tjetër ka dhe një gjë. Do të zgjidhet KLP-ja. Dhe KLP-ja do të jetë institucioni nesër i fuqishëm që do zgjedhë prokurorin e përgjithshëm. Le gjithë tjerat po. Po nga cilët do zgjedhet? Këtu është problemi. Kjo është thema e gjës. Dhe sigurisht që prokurori i përgjithshëm do të rrëzojë
të fuqishmit. Të fuqishmet janë prokurorët rrethave të fuqishme. Do rrëzoj pa tjetër. Që të vinë disa njerëz tjerë, që uroj të tjenë vërtet të mirë, dhe jo më kotë thashë, këta janë dijitos, edhe ju e thatë me investigimin që keni bërë, duke u ngritu këta njerëz të tjerë, të ri, që uroj edhe njerë, uroj që tjenë vërtet më të mirë, do jenë këta të fuqishmit, dhe do jenë këta referentët, ose pikat e referentët dhe influentët për të zgjedhur nesër, për të mbledhur prokurorët, për të larguar disa tjetër. Dhe kjo është betejë. Dhe sigurisht prokurori përgjithshëm këtë e di. Mua më pëlqen analizat, po mua nuk më pëlqen që të jetë kjo betejë, sepse kjo tregon që nëse kjo është betejë dhe s'pas ka lidhje me cilën atë çfarë ne presim nga prokurori. Ne nuk presim të mendoj se kush do jetë këshilli i lartë i prokurorit. Ne mendojmë të bëj punën kundër krimit të organizuar dhe politikanëve të korruptuar. E di çfarë nuk më pëlqeu, të jemi sinqert në këto emërime. Su si një fas, një kështu që jam rregull, i vetmi në studio kam përshtypjen që s'një fas, ata që janë ikur, as ata që janë emëruar. Personalisht. Nuk më pëlqeu ideja që siç nuk më ka pëlqyer dje që zotin Hajdari mos gaboj. Prokurori u zumë të dhe i dërgoi diku në Shkodër, se ku dërgoi nga Tirana. Edhe këtu s'më pëlqeu që po themi prokurori i Kuksit, i Durrësit. Po. Emërohet në Puk. A di se më duket si internim duket kjo gjë. Ideja është nëse ke dashur ta heqësh, po mirë, po nuk e kalon internim, po për disa muaj është, nuk është në gjitha radhët brenda prokurorisë kështu komentuar. Po di, po ideja është internim. Kjo unë nuk e di, nëse ky person është fajtor, ky njeri duhet largohet. Dhe duhet i thuhet ti je fajtor për 1 2 3 4 gjëra dhe për në rast se ka ardhur nga Kuksi, domethënë, dhe është bërë drejtues i komanduar diku tjetër. S'ka qenë i komanduar. Në rastin konkret. Në rastin konkret është tjetër rikthimi prapë. Janë sta njerëz me emrin dhe që është lëvizur. Gjithë tjerët kanë qenë ka ardhur nga Kuksi dhe është emëruar i përkohshëm, sepse a më kupton, këta janë emra që marrin rrogat nga taksat tona. Ka qenë emëruar, po. Ka qenë emëruar. Kjo nuk më pëlqeu më lashje të keqe, sepse nëse ky individ ka rekorde negative, hajde o burra, hajde ta largojmë nga sistemi. Jo thuash tani, unë du t'jap mesazh dhe ky çfarë mesazhi është? Ky mesazh i lojve që po ndodhin në prokurori, mua nuk më intereson fare që ndodhin në prokurori. 300 veta janë. Mua më intereson që në Shqipëri nuk po dënohet askush dhe prokurori i kaluar e kam quajtur në këtë studio dhe quaj lajm mirë për Shqipërinë që u largu sepse mbahet mend si njëri që sfuti njëri në burg kur Shqipëria ishte nditen vetëm me zez. Shiko, ai mirë, sikur filloi kota e fundit, po lëvizte një çik. Gjujti politikisht ai, gjujti topar për parti politike. Shtatorë në Mars, po. Shtatorë në Mars është, Marsin që vjen po atje. Edhe kush është problemi që me të drejtë zoti Fana e tha, por e tha në kuptimin procedural edhe teknik të organizimit të prokurorisë. Institucionet tona, përposë të cilës edhe institucioni i prokurorisë, organi procedural i hetimit, vuan. Vuan për shkak të një mentaliteti që gjithë organi merr fytyrën, merr pamjen e kryetarit. Dhe nëse kryetari është i butë, jo luftarak, edhe gjithë organi bëhet, dhe zënë vend ata që janë më afër kryetarit, janë më të butët, më të kanjozët, më përfituesit e tjerë. Në momentin që kryetari është luftarak, atëherë padyshim edhe betejë e nënën e ditës do fillojë që të shoqërisë veten do qaset pas siç është edhe Kryeprokurorja. Me këto çka sensibilizon opinionin publik Kryeprokurorja ka treguar që nuk do qasi pranë vetes njerëz të cilët o karakterizoheshin nga servilizmi tepruar ose karakterizoheshin nga dhënia e tepruar e parave. Nga krijimi i marrëdhënieve financiare me kryeprokurorin ose me kryeprokurorin. Se gjërat duhen, domethënë ne të gjithë themi që ka korrupsion aty, por kush është korrupsioni? Legu është. Dhe unë të qasem ty për të dhënë lekë dhe ti më merr mua për të marrë lekët, Gjithë ky është problemi. Atëherë, kjo ka treguar që në 3 ditë është mobile. E ka justifikuar pozicionin e saj. Mirë apo keq? Ka reaguar, ka gasmuar. Dhe çfarë gasmoi? Reagimi që pati nga Elbasani tregoi që zgjedhja nga ish prokurori ka qenë e dobët. Zgjedhja. Kjo ishte test. Që do të thotë, justifikoi veprimin e kësaj. Nëse ndodh sërish me të njëjtën skem, kështu gasmon një drejtues prokurorie, qoftë edhe i komanduar, dhe i reagon me të njëjtin modus vivendi, do të thotë që ish prokurori nuk ka realizuar asnjë lloj nga objektivat që parashikonte ligji. Atëherë përgjigju para ligjit. Pse? Sepse duhet të thënë kjo, dispozitat kalimtare e ndihmojnë këto kryeprokuror që mbaron mandatin për të vajtur në një vend tjetër.
Atëherë, ashtu siç foli zoti Fana, ky ish kryeprokuror e meriton të vijë antar i gjykatës së apelit, se pas ka qëndime të mëdha kjo punë. Po. Ka ngritur një strukturë e cila ka pasojën e si gjyqtar. Domethënë, gjërat duhet të bëhen edhe të kujdesshme. Prova e 2-3 ditëve të para ka treguar që është pozitive. Ajo që mua i ngre pikë pyetje është që këta faktorë ndërkombëtar, më vëlla, që e takojnë e mbështesin dhe kanë lidhje e mbështesin. Atë flasim më vonë për faktorin ndërkombëtar, sepse është një temë më vetë faktori ndërkombëtar. Ajo që duam të vlerësoj është që zgjedhja që bën dhe pasoja që mori kryeprokurorja tregon që ish kryeprokurori ka bërë zgjedhje të gabuara. Nëse kjo kryeprokurore e përkohshme nuk zgjidhet kryeprokurore e mandatuar dhe këta që zgjidhen prej saj reagojnë ndaj prokurorit përgjithshëm nesër, atëherë do të thotë që zgjedhjet e kësaj janë më të dobta nga të mëpashmet. Ky është organi. Kjo do bëm te pesha e peshkut. Do janë cironga apo janë mësuar me të bën, sepse ne siç prandaj thashëm, profili i çdo mekanizmi i qeverisës, se edhe prokuroria është një mekanizëm qeverisës brenda vetes, ngrihet nga ai që është sipër. Nëse ai që është krye është polemizues, agresiv, ngre politika ndaj krimit, është shumë mirë organi procedural i hetimit. Në rast të kundërt, pastaj ne do vazhdojmë. Iku ky, gjum ky. Vjen një tjetër që bën gjum akoma më shumë ky. Dhe shtrohen të gjitha gjërat sipër gjëra tjetrës. Dator, ti mendon që kanë pritshmëri të madhe njerëzit e një prokurore përgjithshme e përkohshme, fundit e përkohshme është? Shiko, së pari do nisi nga ai staf që ka për detyrë ta bëjë ato. Realisht, zoti Fana e tha këtë gjë, domethënë që mënyra se si funksiononte prokuroria e përgjithshme gjatë kësaj kohe, domethënë me fytyrën e Adriatik Llallës dhe për njerëzit të cilët ai përzgjodhi. Kështu që në një farë mënyrë kjo ka sjellë nga ana tjetër edhe një klim tjetër të personave të tjerë që kanë pasur goxha karrierë, punë dhe goxha rendiment në punën e tyre, por që ka sjellë anën tjetër, domethënë që ka qenë një situatë jo e lehtë për t'u kapërcyer nga ana tyre. Madje mund të themi ka qenë një lloj situate paksa terrori brenda vetë radhëve të prokurorit. Aq sa me sa dëgjoj që qenë përpara, kushdo që të vi, thoshin, pas Adriatik Llallës do jetë më i mirë si. Pavarësisht kushdo që të jetë. Çështja është që Arta Marku thjesht do jetë pak më e mirë se ky me që ka këtë lloj pritshmërie, apo do jetë një prokurore ka aftësi që të jetë më e mirë. Ka aftësi sepse shtypi dyshoi që s'ka pasur çështje të mëdha në dorë dhe ka prokurorë të tjerë të cilët kanë rekorde më të mira se sa Marku. Kjo është çështje menaxhimi, sepse prokurori i përgjithshëm nuk është se do hetoj vetë çështjet konkrete. Kemi të bëjmë me çështje menaxhimi. Në rastin konkret, domethënë, pyetja që është kjo, a do t'i përgjigjet kësaj lloj situate të re, aq më tepër të pritshmërive që duhet ketë nga vetë organi akuzës lidhur me çështje të ndryshme, qoftë për atyre që kanë kaluar, qoftë edhe në sensin e pritshmërive të tyre peshqve të mëdhenj që mund të jetohen nesër. Kjo është një fenomen i cili ka kohë që duhet presim, por betejë e saj e parë është pikërisht fytyrat e reja me të cilët do të punojmë. Trashëgimi. Këto fytyrat e reja. Trashëgimi është i terrenit. Po, mbaroje, po. Ke fytyrat e reja, unë besoj se edhe u tha dhe këtu, shoh njerëz që kanë vërtet vlera dhe që kanë treguar kanë një lloj një pritshmëri. Dy të paktën që njohin. Ky Elbasanit që ka shkuar në Elbasan dhe i Tiranës. Qoftë edhe i Tiranës. Edhe i Tiranës, flasin fjalët më të mira. Paktën për atë. Ndodhi më asgjë. Nuk në qoftë se kuptoni sistemin me cilët ndodhen, tani kemi një mbivendosje të prokurorit të ri që s'do ketë kompetenca. Zoti Fana, vetëm një sekond, se dua të pyes për frymën. A ka një lloj fryme ndryshe në prokurori nga kontaktet që keni me prokurorët, domethënë këto lëvizje, a kanë ngjallur një farë pritshmërie për heqjen e frymës së vjetër të Llallës dhe futjen e një fryme të re? Patjetër që ka një frymë të re. Dhe fryma e re duket që nga aktiviteti ose agenda ditore që ndjek kryeprokurorja dhe pastaj edhe nga veprimtaria e strukturave varësi të saj që jo gjithmonë është mediatike dhe e dukshme. Shiko, ka edhe një fe se ca mendojnë që vjen nga provinca dhe nuk do të jetë në gjendje që t'ia dalë kulisave të Tiranës. Duke referuar edhe asaj që u tha këtu më përpara. Në paktën e dijenin time dhe në eksperiencën që un kam, nuk më rezulton që edhe prokurorët e përgjithshëm të mëparshëm në momentin që të jenë zgjedhur të kenë qenë më të mirët e sistemit.
Kështu që nuk kemi fare pse ta paragjykojmë zonjën Marku nga kjo pjesë. Jo, kanë qenë emra të dëgjuar. Por nuk kanë qenë më të mirët e sistemit. Kanë qenë të dëgjuar ose janë dëgjuar në momente të caktuara me një çështje të caktuar, por nuk është se kanë pasur një kurb të tillë të padiskutueshme që të themi këta ishin yjet që shkëlqenin. Në prokurori nuk ka qenë asnjëri. Po të duhesh ti marrin një për një. Që nga Maksaxhi i pari, u bë prokurori përgjithshëm, pa punuar as të prokurori. Elementi i parë pozitiv te zonja Marku është që vjen nga brenda sistemit, vjen nga brenda prokurorisë dhe që i njeh ma merr mendja problemet, jo vetëm nga bisedat me kolegët e saj, po i njeh edhe nga problematika që ka ndeshur vetë, ka qenë drejtuese e task force-s në Shkodër. Është vërtet një qytet verior dhe nuk mund të krahasohet me metropolin apo me Durrësin apo me Vlorën. Gjithashtu qytet me problematikë të mëdha kriminale. Por mendoj që problemet brenda sistemit i njeh. E para, e dyta, njerëzit që ka afruar në stafin e prokurorisë përgjithshme nuk janë emra që janë bërë publik apo që janë mediatizuar, por më rezultojnë që janë prap nga brenda sistemit të prokurorisë, që është një element tjetër pozitiv. Sepse ata janë në një lloj mënyre, janë edhe ata që e nxisin apo që e orientojnë në vendimet që ajo merr në përditshmëri. Dhe duke ardhur nga brenda sistemit, ata i njohin njerëzit dhe i njohin edhe problematikat. Një tjetër problem me zonjën Marku është raporti i ri që do krijojë me policinë. Unë kam të dhëna, kam informacion që ajo do ketë një raport tërësisht të ri me policinë. Ne bëmë edhe te kronika e lajmeve sot. Do ndryshoj prokurori apo policia? Po kuptoj. Jo, do ndryshoj raportin mes policisë dhe prokurorisë. Më fal. Jo, nuk e mendoj. Jo, ka një diskutim. Unë flas me gjëra konkrete. Pa dashur Sot në ora unë kam pyetje sepse e kam një lloj dyshimi edhe unë, me thënë të drejtën, për sa i përket takimeve të Xhafës dhe 15 minuta, ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë u kthye për herë të parë mbas 3 vitesh në Prokurinë e Përgjithshme. Kush? Më fal. Që nga data 14 nëntor e vitit 2014, ajo nuk ishte takuar me Prokurorin e Përgjithshëm. Kjo do të thotë që kishte një marrëdhënie të ambasadave të ngrirë, dihet debati dhe diskutimi që u bë me ambasadorin Lu, që më erdhi në zyrë. Kjo është e parëndësishme. Takimi me ambasador, dile mua më duket një lloj e kam diskutimin këtu. I panevojshëm. E kam diskutimin këtu që shkoi u takua sot në Ministrinë e Brendshme, ka pasur edhe para disa ditësh një takim tjetër me zotin Xhafa. Pa i paragjykuar fare politikisht, nuk kam se të paragjykohen. Një çik e ka këtë problemin, sepse zoti Xhafa është ai që është marrë me reformën në drejtësi dhe po krijohet përshtypja sikur ky është prokonsulli që do ndjeki vazhdimin e reformës. Do të shihet me kohën. Luçi mos haroj që është ai ministri i policisë. Këtu pati më shumë përsarim publik. Se pati edhe kontest politik. Ka një vekemet shitit ministra që krijon një task force ku është e theksuar. Po unë personalisht nuk jap kompetencën, nuk mendoj që kryeministri ka kompetencën të caktojë një task force, e cila është miratuar me 4 dhjetor, mos gaboj, 6 dhjetor, që cakton një grup ku fut prokurorin e përgjithshëm, kryetarin e shikut dhe i thotë të drejtohet nga ministri i Brendshëm. S'mundet kryetari ekzekutivit i thotë prokuroris përgjithshëm komandosh nga varësinë. Unë duhet ishte kundërshtuar që në momentin që është miratuar në dhjetor kjo gjë. Kurse vajtja sot ishte korrekt me VKM-n, po nuk është korrekt me standardin që ne presim për një hierarki kompetencësh. Po flasim për një prokuror të përgjithshëm që nuk është prokurori më përparshëm. Po flasim për një prokuror të përgjithshëm që kompetencat i ka të cunguara në mënyrë drastike, edhe nuk duhet as publiku të krijojë një besueshmëri sikur ky tani do t'i marrë, do t'i hetojë vetë çështjet e do shkojë t'i arrestojë njerëzit atje në prokurori i përgjithshëm me kornizën e re ligjore, juristët mund ta dinë shumë më mirë se sa unë, është thjesht një administrator i prokurorisë. Jo dhe ai, kur do transferohet në të heq nga çështja të administratorëve. Dakord, por për momentin operon me ligjin e vjetër dhe ka të gjithë fuqitë e llallës. Për momentin operon me dispozita kalimtare. Jo me ligjin e vjetër, por operon me ato dispozita kalimtare të cunguara që janë. Nuk ka detyra procedurale dhe fuqia prokurorët është në procedurë. Unë desha të kthehem pak te ndryshimet. Çfarë do thotë fuqia në procedurë? Ju keni më faltë. Për sqarim, më tepër për sqarim. Për opinionin tim. Kjo reformë në prokurori u bë mbi 2 shtylla. Së pari të rrëzojmë pushtetin e prokurorit përgjithshëm dhe pushtetin e presidentit. Influencën në drejtësi. Dhe mbi këtë bazë, u ndërtua, u konfigurua prokuroria. Çka do thotë? Ke një prokuror të përgjithshëm i cili do të kujdeset për të frymëzuar prokurorët
do të kujdeset për t'i dhënë rrugë dhe për të rritur iniciativa për të ndërtuar institucionet e reja, për të garantuar balancat e tjera, po që nuk ka asnjë të drejtë për veprime të hynë në dosje, të urdhëroj hetime, të shfuqizoj vendime, apo ku diun se çfarë. Çka do thotë që nesër ne mund të kemi opinionin publik, politikën, ku diun çfarë, që të kërkojë llogari në prokurori dhe mos ketë asnjëri, mos jetë në gjendje të thotë çfarë bëhet në prokurori e shtetit shqiptar. Dhe kush raporton more në këtë institucion që është pushtet shumë i fuqishëm? Çfarë ndodh këtu? E parë. Po e të njëjtën gjë u bë dhe me president, për ta larguar president. U kriju ideja që presidenti dhe prokurori i përgjithshëm si pushtete duhen larguar nga duart e procedimit edhe. Pra, sot ke një prokuror të përgjithshme e cila vetë kërkoi më zgjidhni mua sepse unë do të frymëzoj prokurorin, do të bëj çështje mundur që kjo fazë tranzitore të jetë në respekt të kushtetutës dhe të pritshmërive të integrimit e ku diun se çfarë, që të zgjidhet KLP-ja e gjithë të tjerat, të vendos balancë, këtë premtoj dhe këtë do të bëj. Gjitha këto tjerat janë pritshmëri në havat. Sepse prokurorja e përgjithshme nuk ka asnjë kompetencë, as për të urdhëruar hetime, as sot as nesër. Po do të ndërtohen institucionet tjera. Kështu që kjo histori se çfarë pritshmërish kemi ne për këtë dhe hedhësh tjetër nga ana tjetër hedhësh akuzën mbi të se do bëj kjo hatan, do fshehi dosjet tën alibira politike, historira të tjera që nuk i përkasin ose mua jo për veten time. Nuk i hyj kësaj gjë. Por po të hym të vërtetave. Jo. Prokurori i përgjithshëm ka një mision sot që këtë periudhë tranzitore të bëj çështje mundur dhe me këto lëvizje të japi idenë që një re, një pozitivitet do të mbështetet, prokurorët më të mirë do të mbështetet, dhe njëkohësisht të bëj çështje mundur që të krijon organet, KLP-ja, të bëhet vetingu, me njëherë. Pastaj historitë e bashkëpunimit me policinë, me përfaqësuesit e këto janë kortezira, bashkëpunimin me policinë e ke detyrim ligjor, s'ka ka shkosh. Zoti Fana. S'është kjo alipim ka vënë e policisë. E ke detyrim ligjor, por nuk ka ndodhur. Kur ka ndodhur? Nuk ka ndodhur bashkëpunim, po nuk ka ndodhur. Po ka ndodhur, po se ndodhen si mos duar. Letrat e policisë nuk kanë ku të çojnë. Më fal, ka ndodhur ndonjëherë që 40 efektivave që nisën për sekuestruar 1 tonë 600 kg drogë në Vlorë t'ju merren telefonat përpara se të nisen në operacion. Është me ndonjë ligj kjo e shkruar? Ti merren nga kush? Ti merren me kërkesë të prokurorisë, ti merren nga prokurorët e tyre. Nga frika e dekonspirimit. Duhet të flasim bazuar në terrenin shqiptar, sepse po ti shohim ligjet i kemi shumë të mira, po pastaj në momentin që fillon zbatimi poshtë, aty ka probleme shumë serioze. Po prandaj jemi në tani gjithë treno dhe historikisht si shqiptar, por ne gjithmonë kemi qenë deri tani nuk ka qenë as policia në rolin e vet, as prokuroria në rolin e vet. Dhe le të unë të paktën këtë shpresoj. Them që të paktën do të vi në shinat ku duhet jenë në institucionet. Pastaj, është e tepërt edhe parashikoshme të themi që do ketë arrestime. Po thua ti sot që bashkëpunon prokuroria me policinë, me kë polici të bashkëpunon prokuroria? Po marrim këtë. Sot ti e ke tërë drejtuesit e policive që në akuzë. Dhe i ke realisht me në akuzë. Sepse nga opinioni publik kanë qenë në akuzë. Po i kujt është faj për këtë? I prokurorisë. Me këtë nuk është faj i prokurorisë për këtë. Pra, këto janë raporte formale, nuk është këtu gjëja. Raportet janë vendosur me ligj, marrëdhëniet janë me ligj. Të gjithë drejtorët e policisë do jenë, çdo njeri që ngrihet detyrë këtu në Shqipëri, do jetë në akuzë nga qytetarët digjitale, nuk diskutohet për drogë, një mbushi vendin pa. Tërkohë do më thojë një njeri që nuk del nga qytetarit. Edhe drejtues policie që aratisat është e pashëm. Po dhe drejtues policie që kanë qenë më parë nuk janë të ta shtjelloj arsyetimin tim. Shiko, mund të ndërpres një sekondë dhe kam publicitetin. Çështja është që duhet parë një kuadër ligjor mbi cilin mbështetet veprinaria e prokurorit të përgjithshëm. Edhe nëse kjo dikush tjetër dhe kushdo që do vi, nëse nuk i ngjiret besnik ligjit, do të jenë gjithë prokurorët e përgjithshëm ata që do vinë si këta që kanë qenë. Çështja është fare themelore. Mjafton të lexoj ligjin dhe të ngjiret fare korrekt ligjit. Nuk ka asnjë lloj problemi tjetër, sepse prokurori
drejtues, jo më... Tu politika le pritin me barm, jo më bëjmë prokurorin me... Atëherë, nëse ne do fillojmë do besojmë që po erdhi ky dhe ky do të rëndis themelet e shtetit. Dhe po erdhi ky, ora thjesht, se cili prej këtyre të bëjë detyrën e një çik spektakël e duam, një në burg e duam. Po të fusim burg. Mos u besim vetëm me atë minoritar, ora si futet në burg. Do gjetur prokurori që ditë fusin në burg. Se mund ta fusish në burg dhe mbasi më delet me Zotja Azizaj, më duhet të ndërpresë, kam të kaluar kohën e reklamave, publicitet. Zoti Azizaj, a kemi një gjafaj super të fuqishëm? Po, do të pranuar kjo, për shkak se edhe për nga vetë natyra është njëri sistemuar, vetë si karakter, por edhe funksionin që luan në mungesë një prokurorie jo dobishme, si shtanë edhe kolegët, në mungesë një prokurorie jo eficiente, padyshim detyra e ministrit të brendshëm vjen edhe lartësohet. Çështja është që konkluzioni i gjithë veprimit policor që bën ndalimin, shoqërimin, arrestimin e tjerë, është organi procedural i hetimit që është prokuroria. Pa veprimet e saj të menjëhershme, ligjore, procedurale, gjithë veprimi i policisë shkon në nokaut. Po edhe për shkak të karrierës që ka, vetë ne, edhe si natyrë, edhe si karakterë shqiptarë, kemi qef që edhe ti zmerilojmë pak... Jo, e di se të pyeta, sepse është kjo ana proceduriale që do të thënë prokurori përgjithshëm të mbyt me procedurë që tha zoti Fanaj. Se dihet që po caktove një doberman në një pozicion të caktuar, dobermani do të shqyej. Po caktove një le të themi, të më falin për krahasimin që po bëj prokurori, po caktove një qenë rrugës, qeni rrugës e trëmba ai që duhet të sulmoj, nuk është në gjendje të ruajë. Pra, ka një lloj potencë prokurorja, dhe në një kohë që kemi një gjaf super të fuqishëm, i cili mund ta hajë psikologjikisht prokurorin e përgjithshëm, mund të krijohen probleme, se futet ndikimi i politikës në këtë mes. Jo, nuk mund ta hajë një ministri i brendshëm, qoftë Xhafa apo qoftë dikush tjetër, prokurorin e përgjithshëm, them gjithmonë referuar ligjit. Sepse produkti shkon gjithmonë te prokurori dhe ngjelet në vlerësimin e prokurorit. Janë raporte të tjera institucionale dhe procedurale. Por bëj gjafën pjesë të politikës.
Në Shqipëri, po pra. Më pjesë e politikës e hajë se Gjafa. Po pra, po dalë atje ku do në shati. Politika nuk lë asnjë lloj institucioni tjetër për të ngritur krye mbi vlerën dhe vlerësimin që bën politika gjës. Nëse politika bën vlerësim pozitiv, gjëja do jetë patjetër pozitive sipas asaj, ndërsa vlerësimi qytetarëve është gjë tjetër. Deri tashmë ne shohim një ministër të brendshëm, një politikë e cila lojalisht, domethënë formalisht, po bën sikur bën betejën maksimale me krimin, një proces i vettingut i paparashikuar në polici, po shfaqet si proces vettingu për verifikimin profesional të integritetit etj, që është kontroll figure, por nga ana tjetër, çfarë konstatojnë? Shumë policë ose punonjës të policisë largohen nga detyra vetëm me një shkresë të DSI-kut, të Drejtorisë së Informacionit Kualifikuar, e cila në thelb ky organ nuk e detyron ose nuk parashikon që qytetari, qoftë edhe ai policë, të godas gjyqësisht relacionin e saj për mosdhënien e certifikatës së sigurisë. Kam përshtypjen që në mohim të së drejtës së çdo qytetari për drejtuar gjykatës, DSI-ku që jep certifikatat e sigurisë, po përdoret nga Ministria e Brendshme ndaj të drejtës për të qenë në punë një policë qoftë edhe i ndershëm dhe profesional. Që do thotë, përdorimi nga Ministri i Brendshëm, kushdo qoftë ai, i instrumenteve brenda strukturave qeverisë kundër njerëzve që mund të mos doj, është jo vetëm mohimi i së drejtës, por është edhe shpërbërje politikës korekte bazuar në ligj. Në këto kushte, kur shikon një raport të drejtë midis asaj që çfarë duhet bërë dhe asaj çfarë hiqet, fillon të pesimizohesh. Dhe kur shikon që ky lloj raporti midis asaj që duhet jetë dhe asaj çfarë është, organizohet edhe me organin procedural të hetimit, pra prishet raporti, duke më i fortë nga Prokuroria, atëherë të gjitha ratat fillojnë të ndahen nga njëri tjetri duke mos pasur asnjë gjë të përbashkët. Okej. Juve, zoti Fana, e shikoni të frutshëm këtë lloj bashkëpunimi apo shikoni, nuk e di, a ju kuptova drejt për sa thatë një herana procedurale e prokurorit? Bëhet një pyetje të tmerrshme për Ministrin e Brendshëm dhe raportet e tij me prokurorin e përgjithshëm. E dim që para 90-s të gjithë ministrat e brendshëm ishin antarë byrës politike. Atë eko byrës politike. Ndërsa prokurori i përgjithshëm nuk bënte pjesë në strukturat politike të partisë punës. Por që çdo funksionar që dhe prokurori i përgjithshëm i jepte llogari në byron politike, që ishte gjykuesi, emëruesi, gjykatësi, prokurori, hetuesi, i bënte të gjithë çonte litar. Tash kthehemi pas 30 vjetësh në demokraci, kthehemi te kjo reminiscencë, kjo ide që vërtet s'ka rëndësi Gjafa apo kushdo tjetër. Një ministër i brendshëm dhe mund i bëga gjë me prokurorin përgjithshëm. Është e tmerrshme si pyetje dhe nuk do doja të hyj kësaj gjë, dua ta harroj domthon këtë histori. Nuk i po stilë sistemi. Fatkeqësisht prodhuam se ministri i brendshëm ai është. Prodhuam sot një prokuror të përgjithshëm ose hoqëm dorë nga prokurori i përgjithshëm i fuqishëm. Hoqëm dorë nga ai sistem. Nuk më pëlqente ai sistem që ishte, i centralizuar në atë mënyrë, një qenie jashtë modeleve tradicionale. Unë gjithmonë kam qenë kundër. Kam qenë për një prokurori dhe organe hetimore dhe procedurale ka qenë pjesë e ekzekutivit. Megjithatë kjo ha shumë diskutim. Por realisht sot prodhom një prokuror të dobët, prokuror të përgjithshëm të dobët. Është fuqizuar, se pretendohet që do fuqizohet SPAK-u, Prokuroria Antikorrupsione, nesër. Dakor, do të fuqizohen prokurorët e çështjes dhe jo titullarët e tyre. Dakor jam. A do jenë në gjendje këta të veçuar në gjithë Shqipërinë të përballojnë krimin organizuar? Pak e vështirë është në fakt, duke parë fuqinë që ka krimi organizuar. Fuqinë e tjera, a do jenë? Kjo mua më bën shumë skeptik dhe të them të drejtën më trëmb si qytetar. Kanë vrarë gjykatos afrim mos e shikoj. Unë ju them një gjë e kam thënë vazhdimisht. Kanë hedhur në erë dhe kjo reform, jo, unë të them një gjë, në Shqipëri nuk vritet gjyqtarë prokuror. Nuk vritet. Ju gjejnë çmimin thonë juve? Atë ditë që të vritet gjyqtar dhe prokuror, atë ditë
Quroj mos të ndodhi, po në kuptimin e real të fjalës, atë ditë do të thotë që krimi organizuar është në vështirësi. Dhe krimi organizuar tashmë ka marrë përballë. Nuk i bën më fajda as legu, as misia, as politika asgjë. Tash ka marrë koborën. Dhe ju e dini shumë mirë, po të hym qinjve dhe historisë mafjes edhe organizatave. E vërtetë, fillon lufta me shtetin, kur s'kam akses të shtetit, s'kam akses të shtetit. Nuk do ndodhi këtu. Ndoshta do ndodhi. Në kuptimin e përplasjes e forcës shtetit me krimin organizuar, uroj të vi ky moment ku shteti vërtet me prokuroria, policia gjithë bashkë, drejtësia të vendosi diktatën e vet, të drejtën. Uroj të ndodhi. Por un kam frikë se do ndodhi. Ajo çka ka ndodhur në këtë vend për 27 vjet është kjo gjë. Ne politika, këshilltarët e politikës që ndërtuam sistemin e drejtësisë, që e shkatëruam përsëri dhe ndërtuam një tjetër, nuk kanë ndërtuar institucionin e prokurorit dhe gjykatësit. Më thoni sot, hapi kushtet tutën, hapi gjithë ligjet, çdo të thotë ti je prokuror. Më jepni postulatin e prokurorit, për kufizimin e prokurorit. Më jepni për kufizimin e gjyqtarit, çdo të thotë. Për mua sot nuk ekziston. Dhe kjo më trëm. Më trëm sepse nuk do kem dot prokurori dhe prokuror aq fuqishëm sa jeta ime të jetë garantuar, jeta e fëmijëve të mi të jetë garantuar, pasuria ime të jetë garantuar, e ardhmja ime të jetë garantuar, koha ime të jetë garantuar, hapësira që më ka krijuar natyra të jetë në harmoni dhe paqësore me mua, nuk do ta bëj. Në bazë të ligjit. Siç nuk do të jem në gjendje, do kam frikë se dhe gjykata do të jetë një gjykatë ndëshkimore dhe jo një gjykatë drejtësie. Dhe kjo po kërkohet sot, po të shikosh në korrelacion detyrimet dhe pozicionet të gjykatës. Mos gjykata, se s'dua të kaloj te gjykata. Është shumë e rëndësishme. Ai shpëtimi, gjykata është. Gjitha këto janë mekanizma që në prokurorisë gjykatë rregullohet. Mirë, kjo është pavarësisht se tash po flasim për po them edhe që ne nuk kemi akoma askush s'mund të thotë ç'është prokurori në Shqipëri. Ç'është? Më përtoni prokurorin dhe ndim. Do pyes Afrim, ti nuk beson që mund të ketë një luftë kundër krimit të organizuar, se e në rastin më të mirë dhe në ju shkoftë rroga 5.000 euro këtyre prokurorëve, e di ç'do thotë një gomone me 700 kg hashash apo jo? Janë 3 milionë gjysmë mbi një gomone. Okej, po para të kthejmë të debatit, nuk mendoj që zoti Gjava, para mendoj që zoti Gjava është ministri më i mirë i brendshëm që mund të ofronte PS-ja. Kjo është e vërtetë. Dhe personalisht e shoh një nga ministrat më të mirë të qeverisë aktuale. Por nuk mendoj që betejë e tij është me prokurorin, me opozitën apo me njëri tjetër. Betejë e tij kryesore është me Samir Tahirin edhe me struktura militante të PS-s. Kam idenë që e ka fituar. Në parti është e vështirë. Sepse ata njerëz nuk na kanë ardhur nga qielli, i ka emëruar dikush aty. Partia e di shumë mirë që unë personalisht e shoh pak ndryshe. Dhe sepse po ta marrësh ligjërisht, ministri Brendshëm s'ka punë me policët. E ka drejtori i përgjithshëm dhe ka struktura në veçantë. Po edhe ti thuash politikisht, unë dashur shqiptar do harxoj një vit për të bërë vettingun e politikës. Po cilës polici? Polici që keni emëruar, po kush u dërgua para drejtësisë nga këta policët e larguar ose njerëzit që i kanë emëruar këta policë të inkriminuar? Askush. Dhe si mund të harxhosh një vit në vitin e 5 të qeverisës për të eliminuar gabimet e atij që ishte përpara? Duhet dikush më i përgjegjësi në këtë vend, s'ma askush përgjegjësi. Dhe nëse i thu kriminalëve që unë për një vit do të testoj, policët do i largoj, është fushë e lirë, bëj çfarë duash. Ju mendoni që zoti Xhafaj duhet ta shojë për ndjekje penale Samir Tahirin? Çdo njeri që ka urdhëruar dhe ka pasur dijeni që Afrimi është i korruptuar dhe e ka emëruar, ai njeri duhet shkojnë në burg bashkë me Afrimin. Të dy duhet shkojnë në burg. Po s'ka kuptim ti thua shkon në shtëpi tani, gëzoj parat, jenë rregull, vazhdo detyrën e re dhe jenë rregull gjithçka. Ky është paradoksimal. Po cili është koncepti së drejtës? Ta mbyll vetëm me këtë. Unë personalisht kam unë mirë pres ndryshime që ndodhen me ligjin e prokurorisë edhe me ikjen e kompetencës president. Bilosh lajm i mirë, sidomos kushtet e sotme me presidentin e ri që kemi. Por un kam bindje të plot që ka ardhur dita për të dhënë drejtësi dhe me siguri dhe jepet drejtësi. Më fal, po nuk mendon ti që edhe ky ligj po bën një aberacion kështu? Është bërë pak si indulgjencat që shisnin jezuitët në mesjet që bëre qa bëre, po dhe dorëheqjen je i falur. Të gjithë do kalojnë në një strukturë në dy nivele. Kush do të rri, se kush do të rri... Ka dy nivele. Niveli i parë është për sistem dhe niveli i dytë është ligji i ri dhe struktura e re për të justifikuar parat. Okej.
Te i kalojmë këtë sepse dua të rigjë. Por dua të them vetëm fjalinë e fundit lidh me të. Shpresa që un kam, kur them jam shumë i sigurt, jam i bindur, nuk e kam tek njerëzit që punojnë, kush e merr rrogën, se në fund fare edhe prokurorin e përgjithshëm tani mos ta kërkojmë sigurisht solli nga Hana. Është një konkurs, kush do të dërgojë CV-n, domethënë, kështu që ne aty e kaluam që kush vi, një nga ata do jetë. Ose një zyrtar tjetër kur është me konkurristin. Po shpresa ime është investimi i madh perëndimor, sepse është eksperimenti që nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër. Dhe duke qenë eksperiment perëndimor, shpresa ime është që ky lloj eksperimenti do funksionojë. Këta perëndimor kanë investuar 27 vjet, këta na e kanë dhënë certifikatën. Jo, të lutem, sepse duhet të ndajmë dy gjëra. Ky është nuk është eksperimenti Donald Luz me Vlaudinin e tjerë. Ju marrë mandati për 6 muaj. Është në nivele politike perëndimore për Shqipërinë, sepse është shpresa e vetme që ky vend mund dëshoj. Nëse ne lëm dorë këtij vendi, di çfarë do ndodh? Se ne flasim për këtë gjë që ka ndodhur sot, po para 3 muaj, para 3 vjetësh, kur ne kishim prokurorin jep të urdhër, arrestohet një urina, dytë policia pyes prokurorin dhe ta jepte me krenari që se pyes prokurorin. Jep të urdhër të arrestohen ata që vranë njerëzit, pyes fare thoshte për këtë. Nuk kemi pas shtet siç ka dash dikush ta bëj kush ka pas fuqinë. Dhe që të mos lejojmë që edhe ky zotëria që është sot po bën të njëjtën gjë, që të mos lejojmë që Shqipëria të kalojë nga regjimi i njëjtë te regjimi i tjetrit, ne duhet të kemi ca dje me vajza që duan të vend, kanë një lloj garancie, kanë një imunitet, kanë një përkraje dhe të kapin 4 aj duhet të çojnë burg, kaq e thjeshtë është historia. Okej. Platon, ti e shikon ndihmën amerikane në sensin e një investimi të jashtëzakonshëm këtë radhë? Apo është një ndihmë sepse e thash edhe shqiptari që këta na kanë certifikuar gjithmonë për përparimin që kemi. Do rikthejmë çike task force, cila ishte ngritur përpara dhe që u hoq më njëherë. Po këta amerikanë bën task force. Por ishte vërtet një investim serioz, edhe që u investua shumë tek personeli, tek cilët ndoqën dhe kurse dhe specializime jashtë shtetit, qoftë edhe në aspektin e anës jo vetëm logjistike, por edhe të kualifikimeve. Dhe ky ka qenë një hap për mua që ka qenë goxha i gabuar. Pastaj duhet kemi jemi të vëmendshëm edhe në disa mënyra se si kanë qarkulluar për shembull më përpara. Nëse mbani mend që përgërsa raportet që kanë qenë përpara, domethënë gjatë mandatit kaluar, kishte një ndarje, domethënë nuk thuhej më sistemi i drejtësisë Shqipëri është i korruptuar dhe probleme tjera. Por kishte filluar një ndarje kur thoshte gjyqësori ka probleme të korrupsionit e tjerë, dhe për sa i përket anës së prokurorisë ngrinte sidomos lavdronte shumë punën e task forces dhe këtë e mshonin fort. Gjithë progres e raportit. Kjo do të thotë deri sa kam investuar unë aty, unë atë do lavdroj. Jo, ka të bëjë sepse ne po themi për institucionet. Çfarë rezultati pati Platon? Edhe task force nuk është se ka ndriçuar. Bëri të ndryshojnë ndonjë balans task force. Ajo ishte duan të justifikojnë parat e tyre, data se kanë 1.000 euro. Do të thuash që krimet e rënda krijuan një lloj profili tjetër, një profil të ri që nuk ishte njohur deri në kohën që ato krijuan. U mendua që do bënin çuditëra, po nuk bën gjë. Aty domethënë ndeshi megjithatë ta lëvizin. Realisht duhet jemi të qartë për këtë gjë, sepse domethënë sensi i mënyrës së fokusimit që bënin vetë huajt, me që po flasim këtë huajt, lidhur me sistemin drejtësi, ku ishte çështja e progres së raportit, që kapte jo vetëm çështja e drejtësisë, por të gjitha të tjerat, këtu kishte një element i cili ndahej dhe më vonë kjo sërish u bashkua dhe u bë sërish sistemi i drejtësisë, ku i fuste bashkë tani në të njëjtën çorb dhe gjykatat dhe prokurorinë. Dhe ky ishte hap mbrapa. Tani ne po flasim nëse do ngrejmë institucione. Aq më tepër në rastin konkret të drejtësisë, gjithmonë duhet ngrihet një institucion ku të bazohet, ku të ketë një shtyllë dhe mbi të tjerët pastaj të ecet përpara. Prokuroria mund të bënte pjesën e saj. Në momentin që u ndërprek kjo gjë, ky ishte një element i cili ishte hap mbrapa. Hap mbrapa dhe që në një farë mënyrë kemi edhe këtë lloj pasojë, edhe në sensin e opinionit publik dhe të besueshmërisë, qoftë të punës, shikohet bashkërisht tani edhe prokurori dhe gjykatësi në të njëjtin sy. Mendoj se mund të kishte një ballafaqim tjetër, një të ndryshëm. Por që unë ndërpre. E mbani mend atë kohë, domethënë që pati një reagim nga ambasada amerikane lidhur me veprimin e nxituar të kryeprokurorit për heqjen e task force. Megjithatë këto janë çështje domethënë që përkasin në kaluarës. Realisht vetë reforma në drejtësi, e cila aktualisht domethënë po ecin apo
me gjithë defektet e veta, me gjithë nxitimet e veta, me gjithë shka tjetër, në rastin konkret, është një investim i cili realisht është nga ndërkombëtare. Është ruletë ruse. Pasi për mua unë e kam thonë, të dyja palët në një farë mënyrë i kam vënë strekëndshëm, edhe majta dhe e djathta. Unë se mendoj investime, mendoj një ruletë ruse, mund të investosh dhe të ruleta ruse. Megjithatë. Kjo ishte një lloj, po ta themi edhe një lloj eksperimentimi, do ta njohim në këtë gjë. Eksperimenti ishte në këtë. Kavje s'jemi vetëm neve në Ballkanin Perëndimor. Unë do rikthehem kështu në retrospektivë historikisht se si ka nisur reforma drejtësi me dy fjalë. Me dy fjalë. Jo, me dy fjalë që tjetër impenj frymëzim kishte reforma drejtësi, që është shpejtësia në gjykim, efektiviteti në gjykim, transparenca e hetimit dhe gjykimit, dhe tjetër shkoi reforma në drejtësi, do kjo ishte që të bëjmë shpejt gjykimet, të jenë transparente, edhe fajtori, tjere. Dhe ndryshe shkoi procesi, do thot, procesi për shkak të ndryshimeve procedurale, di në shatë shumë mirë të punë, nga 2 muaj që ka shkuar, 3 muaj dhe 6 muaj, do shkoi me vite të tëra për shkak të kleçkave procedurale. Dhe tjetër gjë është ajo çka ndodh. Ne kam përshtypjen unë më ngrihet një imazh që do dënohet ky, do futet ky në burg, do historira kështu trimash kaubojsish, dhe duket sikur kjo është reforma drejtësi. Nëse reforma drejtësi do ketë vetëm këtë konkluzion që u fut Sokoli, doli Sokoli, i erdhi tani, iku tani, atëherë kjo është vetëm një bum, ashtu si thoni ju, një rulet, e cila ikën nga numri 25 shkon te 13. Megjithatë do fusi një lloj frike, qoftë ke gjykatësi dhe ke prokuror. Ku trembet hajduti e burg, hajduti trembej. Ta mbaroj. Në kohë të verit që të varnin. Me atë lloj stili të punës. Ne do të flasim jo vetëm ke procedurat, më fal, po edhe ke sensi drejtësisë, se ti mund ta shkurtosh kohën e dhënies gjykimit, por çështja është a zbatuar drejtësia apo jo? Dy momente ka drejtësia. Procedurën dhe materien. Në materie nuk e bër asgjë. Shikoni ndryshimet e drejtës penale, shikoni ndryshimet e drejtës civile, materiale, do ta shikoni që është e njëjta filozofi, është e njëjta frymë etj. Shikoni procedurën pasaj që e çon gjykimin nga një javë në një muaj gjysmë. Vetëm prokurori duhet të shkojë 3 herë në gjykat për të marrë një herë. Do shkojë çështja e gjykimit, do bëri kjo, por njerëzit nuk i di këto punë. Dhe unë jam i detyruar për transparencë të them qytetarëve që të marrësh një vendim pushimi, do të thosh qytetarëve. Dhe nëse kjo është nëse është kjo fryma e reformës drejtësi, atëherë drejta ka mbaruar. Pastaj pjesa tjetër është që shiko, dëgjojmë se ne jemi pjesë e qytetit. Do futet ky në burg, se ky ka vjedhur. Shfrytëzohen të gjitha blogjet për t'i rënë dikujt edhe për të zblerësuar dikë dhe për dhe kjo është gjithë memoria e reformës në drejtësi. Padyshim shpagimi me ligj ka rëndësinë e vet. Po shpagimi nëpërmjet blogjeve unë nuk mendoj se do ketë ndonjë rezultat. Nëse nuk bëhet pagesa me ligj. Unë mendoj që reforma në drejtësi nuk i ka dhënë zgjidhje disa probleme kryesore nga cilat vuan sistemi. Në rast se marrim Tiranën, secili prokuror që punon sot në Tiranë jeton mesatarisht nga 300 deri në 370 çështje penale. Që do të thotë ai ka marrë një dosje në ditë. A është e mundur që mesatarisht një dosje në ditë në vit? A është e mundur që të ketë cilësi? Në Maqedoni ka 10 herë më pak. Pikërisht. Kjo ka ardhur për faktor që nuk kjo ka ardhur për faktor për shkupin po flas. Unë këtë statistik po ja për shkupin. Sepse Tirana ka më shumë se 1/3 e numrit përgjithshëm çështjeve në Shqipëri. Dhe reforma në drejtësi nuk i ka dhënë përgjigje dhe nuk i ka dhënë zgjidhje kësaj gjëje. Përsëri prokurorët, oficerët e policisë gjyqësore që veprojnë në prokurori, por edhe ata që veprojnë në polici për efekt të prokurorisë, do të jenë të përballur me të njëjtën ngarkesë, me të njëjtin numër çështjesh dhe nuk ka asnjë thjeshtim të procedurave, bile përkundrazi e tha dhe zotria që tani kanë dalë edhe disa procedura të tjera që për çdo vendim prokurori duhet të shkojë në gjykat të konfirmojë dhe është një ngarkesë shtesë që krijohet. Por reforma në drejtësi ka krijuar edhe një rrezik tjetër. Avokati me të drejtë pak më përpara e tha që do të ndodhi që prokurorë të caktuar, që do kenë gjithë pushtetin mbi një dosje të caktuar, do të jenë të vetëm përballë krimit organizuar. Unë do merrja anën tjetër të medaljes.
për një çështje shumë të rëndësishme, po themi koncesione, apo për një çështje ku ka një korrupsion të nivelit lart, ato jakat e bardha të famshme që përmenden, do të jetë e gjithë vendimarrja në dorë të një personi. Dhe rreziku që kjo vendimarrje të jetë e padrejtë është shumë i madh. Dhe mekanizma kontrolli për këtë rast, reforma në drejtësi nuk ka. Prokurori, drejtuesi i prokurorisë rrethit, mundet vetëm t'i bëjë një relacion prokurorit çështjes dhe t'i thojë që unë mendoj këtë çështjen kështu. Dhe prokurori i çështjes e vendos relacionin në dosje dhe vazhdon flas gjithmonë kur reforma në drejtësi të zbatohet plotësisht. Duke diskutuar edhe Ka këto... një problem se shihet edhe si pronar i dosjes. Pikërisht pra, pikërisht. Kjo lloj mënyre e re. Duhet të jetë pronar i dosjes. Ai duhet të jetë, ai duhet të jetë. Çështja e mekanizmeve. Kush është ky që është pronar i dosjes? A është prokurori ky? Ai prokurori që do t'i dua unë. Jo, ka një probleme. Edhe çështja e mekanizmit kontrollit vetëm një konkluzion desha që e gjithë reforma në drejtësi është hartuar me qëllimin e vetëm për të ndryshuar gjendjen aktuale, përfshirë edhe largimin e Zotit Lalla. Po që nuk e dim se ku do shkojë. Përfshirë edhe largimin e njerëzve që Zoti Lalla promovoi. Nuk është mirë që të diskutojmë me emra individesh edhe personalisht. Për shembull, mbaj mend të njëjtën gjë që ka bërë, po bën Arta Marku tani, ka bërë edhe Zoti Lalla në 2-3 muajt e parë kur ka ardhur në drejtimin e prokurorisë. Të njëjtën gjë ka bërë është edhe çështja frymë. Të njëjtën gjë ka bërë zonja Ina Rama. Madje, nëse sot flasim publiku është shumë i karikuar. Sot flasim për padinë e Ginës ndaj Arta Markut. Me 18 maj të vitit 2012, Gina ka paditur Ina Ramën. Ka kandiduar për antar në Këshillin e Prokurorisë dhe ka pretenduar që Ina Rama ka ndërhyrë në garën në Këshill dhe ka bërë padinë nga tema. Jo, e kam fjalën që kjo është një gjë që përsëritet, nuk është një diçka e re. Edhe unë kam qef të mbetem me sa kam qenë në punë shtetit, qef kisha Dritan në gjyqje me një rrogat. Në bisedën tonë do dalim për te këtyre gjëra. Çka mua, po them sinqerisht, më shqetëson është e nesër me ai gjës. Jo e sotme. Vetingu do bëj punë vet, do largoj një numër të konsiderueshëm gjyqtarësh, prokurorësh e tjerë, e do mbeten disa. Do vinë disa të tjerë. Problemi është nuk ka se si të përmirësohet sistemi, sepse ideja është që po krijojmë gjykata, prokurori, KLG, KLP, që sistemi të vetë rregullohet nga brenda, që këta njerëz të rregullojnë. Problemi është këta njerëz që do punojnë nesër. A kanë besim vërtet tek sistemi mbi cilin ata do punojnë, tek sistemi i vet ky që po ndërtohet? Kush je përgjigje kësaj gjëje? Në momentin kur filloi reforma e drejtësisë, unë kam folur me një nga ekspertët, nuk është më tani dhe s'ka rëndësi, s'po ja përmendem, për shkak të funksioneve jam njohur me të, ku prezantuan materiale pa disaster, që kemi prezantuar diçka. Ç'është kjo? Ç'është ky model? Po e model shqiptar. Model shqiptar nuk ka, s'ka pas asnjëherë. S'kemi pas. As këtë që kemi, se kemi. E kemi italon, francez, kemi pas sovjetikun më para, dikur francezin, turkun e tjerë, s'kemi pas model. Ti po na bën po na sjell një model shqiptar? S'ka model shqiptar. E tash kthehemi këtu. Vinte nga vendi më i fuqishëm i Europës. Ke 30 vjet ke shërbyer në gjykatë prokurori sistemit. I ke besuar sistemit tonë? Po. Ka qenë i mirë sistemi jo? Sigurisht ai. Shumë i mirë dhe kam besuar. Po pse mor zotni? Nuk na ndihmoni realisht. Na e bjerë më atë sistemin tonë bjerë këtu? Po bjerë nga aja tek zheja. Jo atë lë e tjerat më ta. Ne e bjerë të gjithë. Dhe politika bjerë ahat. Sistemi është eficient, është nga më eficientët në kohë. Si bandër shqiptare gjerman. Nuk besoj se politika bjerë është në sistem eficient të drejtësisë. Zoti Fana, do kaloj. Atëre, kthehemi te kjo gjë. Çfarë sistemi kemi? Dhe ato i besoj atij sistemi prokurori. Nesër ato jetë ai heroi, se të bësh prokuror duhet ta duash atë profesion. Duhet të kesh ideal brenda rreth. Po mbetesh edhe rrugëve pastaj. Mbetesh edhe rrugëve. Relative, çisha besim relative. Ja, shikoj, mbetesh edhe rrugëve me hasëm mbrapa, se nemi edhe shqiptar. Ne krijuam një Je në Shqipëri të mbetet hasëm mbrapa. Asnjë gjyqtar për më sa mirë. Asnjë gjyqtar për më sa mirë. Dritan, të lutem se nëse një njeri vjedh sot në supermarket, në fund fare i bën dëm shtetit thuin ligjin, po të dvijell të drejtën. Prokurori dhe gjyqtari është krim shumë i rëndë. Okej, jam shumë dakord që ka problematikë. Jo një problem. Të bjem të gjithë dakord në këtë pikë që ky sistem është kalbur si individ, jo si unë kam me politikën.
Nuk mund të jetë Shqipëria 7 vjet në krye të hartës vendeve më të korruptuara, të mos ketë asnjë zyrtar të lartë të vend korruptuar, dhe pastaj presim t'i largojmë ambasadorit, do mlidhen ta 3 korruptuarit ta bëjnë reformën drejtësi. Nuk ka sens kjo gjë. Kështu që çdo zgjidhje jashtë këtyre treve është më mirë. Dhe unë personalisht besoj të janë kundër reformën drejtësi. Kështu besoj edhe unë. Do një japësh kohë për publicitet. Publicitet. Rikthehemi në pjesën e fundit, të cilën duhet ta kisha bërë qysh pjesën e tretë, po kështu e ka kjo punë. Ndërkombëtarët kanë vajtur dhe kanë inkuruar zonin Marku. Ka vajtur ambasadori amerikan, ambasadorja gjermane, sot ishte Vlautin. Do ndikoj kjo në performansën italiani, suedezi, austriaku. Po ne po themi këta të rëndësishëm, këta që do na japin vizën për Europë dhe ata shumica atyre shkojnë e parë për të shprehur kortezinë diplomatike dhe e dyta për t'i ofruar asistencë nëse kërkohet asistencë në kuadër të kësaj përshpejtimit detyrës për të arritur fazat përkatëse të tjera. Dhe është më shumë akt diplomatik se sa nuk shkon ambasadori për dërgu dosje as për kërkuar dosje. Por që është e pritshme. Kur ambasada amerikane thotë që unë kam refuzuar 7 veta me vizë, është e pritshme që ata 7 të jenë mos jenë prioritet e prokurorës 3. Është ligjore, kjo është interpretueshme. Se nuk besoj të përdoret kjo si argument, po është e pritshme të ndodhë kjo gjë. Kjo është një lloj presioni politik që e përdor në tërë botë se aksione nihet. Dhe se aksionet është kryeministri i Kosovës i ndaluan hyrjen në SBA, pse? Për shkak të gjykatës speciale. Nuk është krim. Është drejtë e SBA-s ta bëjë këtë gjë. Edhe është drejta e SBA-s në Tiranë t'i thotë ambasadores që dosjet korruptive që janë aty, prokurorës, ju lutem, kalojnë në sistem për të gjykuar. Kaq e thjeshtë historia. Nuk është ndërhyrje në punët e brendshme të prokurorisë. Dhe nuk është shoh negative këtë gjë. Ajo çfarë unë shoh negative është se unë kam përshtypjen që prokuroria e përgjithshme do lihet vetëm. Do lihet vetëm nga aktorët politik dhe do kthehet, po themi, nuk më pëlqen as mbrojtja që i bën e Majta, po themi. Pse? Sepse e mbron pa një orë. E mbron për inat djatës dhe automatikisht e përlyen në jetë politike kur nuk është ndoshta pjesë e jetës politike. Asaj duhet ofruar të gjithë mekanizmin për të shtruar punën dhe duhet që politika të përmbush një detyrë që ka kushtetuese dhe nuk po bën, të plotësoj detyrimet që ka për jetësimin e strukturës vettingu dhe reformave në natyrë strukturave. Unë po të marr një detaj. Gjithë flasin çdo bëj vettingu. E dini që sot që ne flasim, kolegji i apelit nuk ka ende zyra? Nuk ka zyra ku të hy, nuk ka zyra për kompjuter, nuk ka zyra për takim, për staf, për njerëz. Dhe imagjinoni po presim çfarë mrekullie po bëjnë ata. Pse? Sepse për Brukselin jemi në rregull, kemi ratu një fond, kemi thënë ju kemi rritur rrogat dhe u shkryer puna. Sepse s'kan interes për ta bërë këtë gjë. Dhe kanë interes të dështojnë, dhe mos dështoj politika, po thotë dështuan ata. Dhe imagjino ti nuk do dalësh nesër publik thuash, nuk më dhan zyra, pra ne nuk e bëra. Dhe e dyta, e gjithë struktura e vettingut do ketë sukses nëse strukturat e shtetit janë korrekte, nëse prokuroria ka bërë dosjet e sakta për prokurorët, nëse KLD ka bërë dosjet e sakta për gjyqtarët, nëse inspektorati deklarim pasurisë, dërgjoria pasimit parave, dhe ndjenin time gjysmë e këtyre nuk kanë pranuar të dorëzojnë informacion. Dhe ky është problemi i madh. Dhe nëse do të bëj politika duhet ta thras drejtorin e përgjithshëm, që është ai i pastrimit parave. Dhe ti thos zotëri, ti je i detyruar të japësh informacion sepse mbas nenit kaq e kaq je i detyruar ta bësh. Nuk pranon të japësh. Ai deklarimit pasurive. Sepse këta janë njerëz të emëruar politik. Dhe ky është problemi i madh. Pengesa më e madhe dhe rreziku i madh është koalicioni i tekqive në këtë vend për të bllokuar gjitha gjërat pozitive dhe një nga gjërat pozitive është kjo. Kur problemi fillon nga prokurori i përgjithshëm që emëron njerëz në shkelje të ligjit,
Pastaj gjitha nuk ka bërë shkelje. Kështu i marrim të gjitha, më punë e madhe. Unë po flas në marrëdhënie. Po them për Llallën, pastaj vazhdojmë me këtë, edhe me të tjerë përpara. Nuk po them për Marku, nuk po them për Marku. Marku është më e pafajshme se është fryma e momentit që asaj i kërkon veprime revolucionare. Gjithë folem këtu që ka nevojë besim publik. Ai çfarë prisja? Unë prisja që prokuroria të shkojë në Elbasan, të bëjmë mbledhje, të thras media, të thotë ti shkarkohesh, ti emrohesh dhe Elbasani për shkak se ka qenë epicentër e krimit dhe dosjeve problematike, ju garantoj qytetarëve që 1, 2, 3, 4. Po kjo mekanizmi kështu vajare pastaj do krijojë spekullime, se mund të jenë drejta pa drejta spekulime, po krijon spekullime. Ndonjëherë betejat e mira fitohen me opinion publik duke treguar jo transparent, po duke treguar një lloj Inarama një shprehje, Inarama një shprehje ka thënë në parlament, edhe gjithë Shqipëria ditë i ka hequr kapelen. E çfarë tha? Kaq është, u largua dhe bëri një akt sa ishte 8 sekonda. Dhe gjithë e lavdruan për atë akt, ishte akt dhe prokurori përgjithshëm bën akte publike. Me kompetencë të re s'ka se dhe kompetencë. Edhe mos më intereson fare në botë të hyrje, dalje, televizje dhe tjerë që janë brenda familjes. E përsëris, nuk është problemi për mua që iku Dritan Hila. Ore, ne kemi prokurorë nga këta që hyj qarkulluat dhe i lavdruat, për shkak ka bërë këtë dosje, ka bërë këtë dosje. Po s'është dënuar asnjëri nga ata dosje të vërtetë. Asnjë marrë s'po dënuar. Si dënon gjykata? Prokurori nuk ka kërkuar dënimin e tyre. Nuk ka kërkuar dënimin e tyre. Po flas për është vetëm është absurde më hap rrjetet sociale. Po flasim për këtë me që u përmend Elbasani dhe ky ka pasur çështjen e Dritan Hilit. Ky nezha për çfarë i bëj tash kur Nisa është nuk flas për rastet tilla, flas për rastet politike. Janë ndruar gjykatët. Ai është një proces që tregon më së miri se kush është drejtësia shqiptare. Vrasja e 4 policëve dhe gjyqi akoma është sepse jo pranojnë avokatë që ta mbrojnë diçka e tillë. Domethënë nuk mund të heqim edhe raste të vetmohimit të prokurorisë, le të themi. Ky qëndrimi i pranisë institucioneve ndërkombëtare ose përvajësia diplomatike pranë prokurores së përkohshme të përgjithshme të përkohshme. Ne nuk kemi vuajtur nga këtë lloj marrëdhëniesh. Tani që folëm më kujtua që nga 3 PP dhe kjo domon si gjithë ato. Po nuk e thash rastësisht. Nuk e thash rastësisht se pa 3 PP shumë pak gjëra kanë ngelur në Shqipëri, që ta dish. Edhe ato gjëra do bën, se tha edhe në çiki në shkrimin, tu s'ka nevojë për shtet, tu ka nevojë për treg, thaj. Tu ka nevojë vetëm për 3 PP. Në këto kushte unë mendoj që ndërkombëtarët kanë qenë gjithmonë të pranishëm pranë institucioneve tona. Dhe për më tepër ne për vite të tëra në shati e di shumë mirë se ka punuar në këto organe për afrimi ligjor me Ministrinë e Drejtësisë dhe me organet ligjzbatuese ka qenë themeli i gjithë bashkëpunimit midis ministrive, kuvendit Shqipërisë dhe ambasadëve dhe projekteve. Domethënë gjithë kjo tabele e madhe ligjore tek ne është bërë vetëm për shkak të mbulimit prej tyre, survejimit prej tyre dhe gjithë procesit ligjor. Edhe sot, edhe dje, edhe me prokurorët e mëparshëm, duke filluar që nga zoti Axhia, gjithë ndërkombëtarët kanë vizituar, madje ndërkombëtarët e kur vihet një ministri i ri, të gjithë ambasadorët i ke rresht atje. Për më tepër kur është një ministre, i ke nga 2 herë. Domethënë, i ke gjithmonë të pranishëm. Çështja është që tabulati ligjor i krijuar për shkak të reformës në drejtësi, mua nuk më jep ndonjë optimizëm të madh. Dhe ky është i krijuar për shkak të këtij sendimenti, për shkak të këtij parafrimi që është bërë. Se këta normalisht përdorin veten e tyre mediatikisht për t'i dhënë fuqi Sokolit, kryeprokurorës e tjera. Ky është një moment shumë i përkohshëm, se nesër do vi situata tek funksionimi i prokurorisë dhe i prokurorit. Sot ra pesha e kryeprokurorit, po është ngritur pesha e prokurorit sektorit. Dhe normalisht ky prokuror sektori po spati një mbështetje nga organi i prokurorisë përgjithshme, ky do ngjelet në balë sepse do përgojohet nga mëngjesi deri në darkë nga blogjet e politikës. Kështu që ne mund të ndodhemi shumë shpejt para një ngërçi. Unë e kam paralajmëruar para disa kohësh, por ngërçi po vjen. As do ketë as një lloj kështu. Jam shumë pesimist të ketë ndonjë ndryshim të madh sa i përket drejtësisë, sepse unë punoj me drejtësinë në mënyrë të përditshme. Sot unë, edhe në shati, kemi qenë në gjykat dhe unë kam parë gjyqtari, e kam parë që nuk do të di për kodin e procedurës.
Unë kam parë gjyqtarin që paragjykon prokurorin. Po, në fakt, unë jam larg se partia kanë pasur një eksperiencë personale, një shpërfillje totale e gjykatës. Që të flas kod, të them që shiko, këta erdhen, këta e bën drejtsin, erdhi Kryeprokurorja, do bëjtë, unë shikoj procesin. Neve nuk jemi nivele që mendojmë që po humba unë dhe është e korruptuar drejtësia. Mund të jemë edhe pjesa këtyre që kanë llogari që do largohen edhe. Jo, s'është ashtu. Jo, është mentaliteti do të muajt e fundit, ky është problemi shumë. Muajt e fundit ka një shturje totale. Unë sot shikoj çfarë ndodh në drejtësi. Unë shikoj sot një prokuror të lodhur që bën 72 rrugë nga Prokuroria e Tiranës, drejt e gjykata. Kanë pasur një furgon këtë dje, kanë marrë furgon, në kem në përlagje, e keqe, shqyqy që nuk i dhe në kaloj në përbraka, aty në ato unë sot shikoj gjykata. Mund të jetë që shafe kur të duash, me llastike. Ne duhet të flasim mbi realitetin në cilën qëndrojmë. Unë sot shikoj gjykata me 2 gjyqtarë, që nuk kanë 3 gjyqtarë. Unë sot shikoj një sistem i cili nuk funksionon. Ne të thotë në shatin ndryshe, po nuk ma mërë më në Kështu që ditët ikin, jeta jo në vazhdon, drejta mbaron, dhe normalisht që presim ne? Qëfar presim ne? Sikur dhe një drejtë të mohohet në një ditë, në një gjukat periferike, si që mund tjetë e Kavajës, abuzitiviste. Që periferi më Kavaja është mes e Shqipërisë. Po, brenda, dhe një gjukat, jem një vendim të shdrejt, është mohuar një e drejtër. Dhe pës filloj gjukimi këtu, pës filloj arsuetimi këtu. Po që flasim ne? Kush është reforma? Plator, e kanë haber ndërkombëtar se ke punuar edhe në shërbimin e jashtëm se me kë kanë të bëjnë në Shqipëri? E kanë, madje e din këtë gjë jashtëzakonisht mirë. Si me diplomatët, edhe me prokurorët, edhe me gjykatët, edhe me sektorët e tjerë. Tani, ju keni punuar në shërbimin jurnalistik dhe e dini shumë mirë që ata diplomatë që vinë këtu duan të gjejnë të mesmën e përpjesme ta shtyjnë ato 3-4 vjeç, të marrin rrogat e majme, bile neve na lanë e ca vjet mbas 97 si vende të rrezikshmërisë së lartë vetëm se kishin rrogat e larta, ëh? Pikërisht, edhe kjo ishte një aspekt tjetër. Pa për këtë po flet tani se 3 ambasador kanë në Tiranë, tjerat janë kështu pse? Për ambasadorët shumë i rëndësishëm bile. Jo i pari, po ato raporte shkonin dhe pinin ujë për vite me radhë. Të kthehemi të tema. Padyshim që po. Megjithatë, unë po e them këtë aspektin tjetër, domethënë që kemi edhe një lloj pakënaqësie jashtëzakonisht madhe të turistnisë jo nga ana ambasadorëve, sepse ambasadorët kanë pikërisht synimin të adaptohen pikërisht me aktorët dhe lojtarët si nga ana e politikës, qoftë edhe të institucioneve të ndryshme për të raportuar gjendjen, por që kemi një opinion i cili ka ardhur gjithmonë në degradim, gjithmonë më të madh të ndërkombëtarëve për politikën shqiptare, për institucionet që po shkojnë deri te degradimet. Derisa ne nuk gjejmë shembull pozitiv. Vetë avokati e thotë këtë gjë, që nuk shohim drejtësinë, nuk shohim një vendim të qartë, nuk shohim politika të qarta, strategji të qarta për ndjekur qoftë për aspektin e fuqizimit të shtetit, të krijimit të drejtës, çështjet e pronave, çështjet e drejtave të njeriut, gjitha këto aspekte të cilat ne numërohen në rrugtimin për Bashkimin Evropian. Dhe derisa shikohen si element cilët jo vetëm që nuk po gjejnë zgjidhje, nuk po gjejnë, por që në element veçantë të tyre mund të kemi agravim dhe thellim të mëtejshëm të problematikave që hasen brenda vendit. Kjo është, mendoj unë, ka qenë një shtys për gjetur një zgjidhje. A është e drejtë kjo zgjidhje dhe a duhet ishte këtu? Këtu kemi mendime ndryshme. Ju keni qenë disa herë pjesë e panelit dhe kemi diskutuar këtë. Por, padyshim edhe unë kam shprehur shumë kritika lidhur me element veçantë saj. Por që është e ndjeshme që duhet bërë diçka, duhet bërë. Ndoshta është më mirë që të rrjedhë diçka. Ky është një problem i cili se sa kjo lloj kënete e cila u lodhëm 27 vjet që po eksperimentojmë. Trashëgim. Dua të lë zotin Fana për në fund po të pyes ty. Dikur te Prokuroria e Tiranës ka pasur një polic, Petrit e kishte emrin, dhe erdhi 97-a, po vinin këto karvanët e ushtarëve italian, edhe
pyet Petrit, ishte nga Dibra, ndjalë shumë mirë, pyet, ore, sa e kanë rrogën këta? I thamë, neve $500 dita. Po të mjapin $500 në muaj, unë e shtroj komplet fshatin tim, më tha qapin gjithë këto autokolona. Të shti, problemi është, këta prokurorët tanë, a kanë ndonjë shpresë që ta ndrojnë situatën, a kemi materialin neve si Petridit e këta prokurorët tanë që ta ndrojnë situatën, apo është një investim i kot i ndërkombëtarëve? Shiko, unë mendoj që reforma në sistemin e drejtësisë ishte e nevojshme. Tjetër, ne i nxorëm dorën këtu disa prej probleme kryesore. Ishte e nevojshme, por pavarësisht të gjendjes katastrofike në të cilën ishte drejtësia në tërësi dhe prokuroria në veçanti, brenda prokurorisë ka prokuror që mund të bëjnë këtë që thoni ju. Dhe janë shumicë. Të garantoj që janë mbi 80%. Dhe këta do t'i shpëtojnë edhe vettingut, sepse vettingu po bëhet, dhe pritshmëria është që mund t'ikin mbi 60%, por nuk ka për të ndodhur kjo gjë, sepse këtu ka vepruar edhe në gjithë këtë periudhën që është folur për reformën e drejtësie për vettingun, edhe në fillim fare kur i dorëzuan formularet e LDKP-ja, u tha që do ikin gjysma, po vetëm 2 prokurorë dhe 4 gjyqtarë nuk shkuan që të çonin ato formularët. Dhe do thot gjëja jo më. Jo, e kam fjalën të qasja që këta kanë ndaj kësaj gjëje. Dhe unë mendoj që prokuror ka. Problemi është që ata pjesa më e madhe e prokurorëve nuk kanë besim te kjo reformë që është bërë. Dhe ky është aty ku thash unë. Ai besojnë asaj që është problemi dhe nuk mendojnë që kjo është reforma që atyre u duhej. Atyre u duhej më tepër pavarësi, më tepër siguri. Ajo rasti prapë qëndroi aty sepse është shumë delikate dhe është e thënë nga një profesionist që ka punuar për sistemin. Sepse të thuash të drejtën, mbas 27 vjetësh ke punuar në prokurori dhe të nxjerrin në mes të 4 rrugëve nga një komision i cili nuk e di se sa i zoti do jetë që ta njohë CV-n e tyre, mua më duket pak e sikletshme. Një episod të ndodhur vetëm disa ditë më përpara në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, sepse ne na duket sikur vettingu, një prej këtyre punonjësve që bën vettingun, së bashku me 2 kolegë të tij, shkojnë në Prokurorinë e Krimeve të Rënda dhe duke bërë vettingun për njërin nga prokurorët që ka qelluar me short aty, marrin një dosje dhe i thonë që ku e ke vendimin e pushimit. Mbasi ky i kishte treguar vendimarrjen për dosjen. Dhe prokurori thotë që siç të shpjegova dhe siç e ke edhe nga letrat përpara, nuk ka vendim pushimi për këtë çështje. Ka pezullim, është pezulluar çështja dhe është kthyer në polici për plotësim me prova dhe zbulim autori. Dhe pyetja që i bëhet këtij personi ishte, ku ke punuar ti më përpara? Kam punuar jurist në Ministrinë e Arsimit. Pra, këta janë njerëzit që po e bëjnë vettingun. Nuk është se vettingu du të presim neve që t'jetë një mrekulli. Jo, më duhet t'ishte një mrekulli. Duhet t'ishte, por për fatë keq nuk është. Po nuk mund marrësh njerëz nga rruga ti të gjykojë gjyqtari, gjykatës, se shkojmë te ai 80% që thash, që 80% e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk janë ashtu siç. Shikoj themi gjë. Në vitin 1996, ne bëm ndryshimet e parë në procedurë. Futëm sistemin e ri. Ato procedurë që është edhe sot si baza, domethënë. Kodi penal, kodi procedurës penale dhe të tjera. Pra futëm sistemin perëndimor që morë. Sigur, unë në atë kohë kam qenë pjesë e grupit punës të artimit të legjislacionit, kryej edhe funksionet në prokurorit përgjithshme si drejtues edhe atë. Po siç e bënin shumë tjerë me distur edhe unë. Dhe në fazën përfundimtare na vinin disa nga ekspertë më të mirë të Këshillit të Evropës. Realisht ishin prokurorët më të lartë. Njëri prej tyre ishte një prokuror më të lartë të një vendi shumë zhvilluar perëndimor. Auditori ishte mbushur me 300 prokurorë dhe zonia i tregoi prokurorit shqiptar heroizmin e tij, që kishte dënuar në karrierën e tij 30 vjeçar një person me 12 vjet burg. Edhe e tregoi, ishte mburja e tij. Fillon tu që është gjithë. Pse? Sepse aty nuk kishte një që s'kishte dënuar minimalisht 25 vjet, minimalisht një, ai më i riu. Ka të thotë që ai tregonte heroizmat po të një vendi tjetër, të një vendi ku nuk shkon njëri në burg se s'paguan dot energjinë elektrike. Një vendi ku nuk ka 70% popullsisë në nivelin e varfërisë. Dhe të tjera e të tjera. Sot, ne do i kërkojmë një prokurori, që ta bëj peshkun e madh, dhe peshku madh, po flasim kryeministra, ministra, ku di unë se çfarë. Ta shqyja të peshkun e madh ky prokurori i vogël, i ku di unë, Tiranës atje. Si mund ta bëj? Me
atë rrogë minimale. Me gjithë mediat në kuriz, me gjithë opinionin e tjerë, pas një mbrojtje. Këtë prokuror po ndërtojmë ne. Këtë shqyej. Zoti Fana, jam në 2 minutat e fundit, çka merreni edhe si një kufizim kohor. Juve mendoni që zonja Arta Marku do të përdoret nga politika dhe do të mbahet peng pikërisht në këtë nivelin e prokurores përgjithshme të përkohshme, por do të lihet 7 vjet. Të jemi të sinqert. As majoranca nuk kishte fare në një ide ose në qëllim që zonjën Marku ta bëj prokurorit përgjithshëm. Ai është një kandidaturë rastësore, ju bë. Qëllimi ishte të largohet ky prokuror që ishte. Dhe më pas do ishte zonja Marku atje. Zonja Marku u besua sipas meje. Mund të ketë edhe pas mund të ketë edhe parapavijë. Mbi ato njerëz është kalkuluar, mund të ketë biseduar që kjo më është më e përshtatshëm se X, Y etj. Po pak rëndësi ka. Më pas do të shikosh kur vërtet hapet konkurrimi për prokurorin e përgjithshëm tjetër nga KLP, atëherë do të shikosh kandidaturat të tjera, të cilat sigurisht do të vijnë edhe në balans dhe me prokurorin e përgjithshëm. Prokurori i përgjithshëm sot është ajo që unë të thash, nuk është shumë e rëndësishme. Është pak e rëndësishme. Ajo ka një detyrë, ato që unë thash, po nga ana tjetër duhet të jetë dhe e kujdesshme. Duhet të jetë dhe e kujdesshme sepse njerëzit tash presin një marrë të ri. Erdhi kjo gocë është shumë mirë, e pa përfolur, s'ka asnjë gjë, s'ka rëndësi se vjen nga provinca, po të sjellë një frymë të re, sjellë të paktën frymën e brezit ku ajo beson. Dhe brezit janë shkolluar. Janë me magjistrat, janë me eksperjenca, si disa që folim dhe ka plot të tillë. Po mos të bëj gabime për shembull. Hoqi këtë drejtoreshën në Gashi dhe të jemi realist, dhe reagimi prokurorës është bashkëshorti i saj. Të dy në të njëjtën kohë ranë. I lëm gjërat e tjera. Por kjo prokurore e përgjithshme është drejtuesja e atij sektori, e cila çoi me firmë të saj KQZ-s disa deputetë propozimin për largimin e 2 deputetëve të largohen nga parlamenti. Atë ti më njëherë flak për flak, domethënë e largon. Në këtë sens do të nuk çalon prokuria. Edhe në mos qoftë se vërtet ka një lloj problemi, krijohet një lloj shije keqe. Pa ne kemi nevojë për pak besueshmëri tek ai institucion. E në këtë sens vjen një prokuror e përgjithshme dhe ajo ka një më e pjekur, më e kujdesshme që mos ta fusim përsëri në të njëjtën situatë duke u përsëritur fenomenet vazhdimisht, sepse nuk është ai problemi, nuk është ai sektori problemi. Por ai probleme themelore të gjës. Themelore të gjës dhe ne shqiptarët realisht nuk besojmë se këto peshq ka qenë dhe peshq dhe në ditë mund të shkojnë para. Mund çajnë edhe rrjedh. Zoti Fana, unë ju falenderoj që ishit me mua, zotin Azizaj, zotin Nesturi, kolegun tim të orës dhe zotin Krasniqi që ishin sot me mua. Natën e mirë, shihemi të mërkurën e ardhshme.